Zonja dhe zotri dhe ju shqiptarë të nderuar të Republikës së Kosovës dhe kudo që jeni, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhët në këtë ditë e bukur të datës 13/07/2023. Do të jemi së bashku për gjatë të 2 ore 30 minuta me informacionet më të reja nga vendi, rajoni e bota. Politika, shëndetësia, ekonomia e jeta sociale do të jenë disa nga pikat kryesore dhe kulminante të info që do t'i delegojmë deri tek ekranet e juaja televizive. Jo vetëm kaq, sepse gjatë gjithë kohës sa jemi në transmitim të drejtë për drejtë, ne do të kemi rastin ta diskutojmë një pyetje për t'i kërkuar përgjigjet e juaja në raport me atë se çfarë mendoni, por gjithmonë pa fyrje, pa banalitet dhe pa tendencë, e cila mund të ngjallë jo disponim të këndshëm për pjesën tjetër të ekranit që na shikon, ju duhet japni përgjigjet e juaja. E këtë mund të bëni vetëm përmes Viberit, +38 4355556577. E ndërkaq, ne jemi drejt për drejt në rrjetin social Facebook, ku unë kërkoj nga ju që të bëni like dhe follow faqen e Facebookut Istoku Channel dhe t'janisti me bo like apo me pëlqy video në programit të drejt për drejt të mëngjesit në Facebook, e pastaj me shpërndo sa ma shumë që është mundur që ky televizion dhe ky program tjetë prezent dhe gjithë do familje shqiptare, ku do që jeton dhe vepron, e kur do që ka dëshirë besa edhe të informohet sa këtë drejt për ngjarjet reale në vendin tonë. Ne fillimisht do shkojmë me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. E meteorologët për sot parashojnë një mot relativisht të qëndrueshëm me diell dhe shumë i ngrohtë. Temperaturat minimale do të arrijnë deri në 38 gradë Celsius sipas meteorologëve që është parashikuar pra për ditën e njëjtë, pra mot me diell dhe jashtëzakonisht i nxehtë. Pra ky është edhe lajmi për motin për ditën e sotme, për të kaluar ne edhe të një lajm tjetër që e kemi edhe shoqërimin e avokatit Besnik Berisha në polici. Pra është shoqëruar avokati kosovar Besnik Berisha në stacionin policor me ngjessin e sotëm. Berisha aktualisht është duke dhënë intervistë në departamentin e krimeve të rënda, mirë po nuk dihet ende arsyeja e shoqërimit e tij në policinë e Kosovës. Kaj që ka dihet deri më tani është se gjithë kjo lidhet me punën e tij si avokat dhe lirshmëria e veprimeve do të shqyrtohet nga gjykata. Sinjali do t'ju mbajë të informuar me detaje të reja, pra bëhet e ditur në këtë lajm të mëngjesit të ditës së sotme. E ne do të kalojmë më njëherë edhe te lajmi tjetër. Ambasadori norvegjez i përfundon mandati, ndërkaq që falenderon presidentja e vendit Vjosa Osmani për bashkëpunimin e madh që kishte me ambasadorin e Norvegjisë në Kosovë Jens Erik Grøndahl, që ka bërë të ditur se ka përfunduar mandati i tij. Ai ka falendëruar presidentin Vjosa Osmani për bashkëpunimin e treguar, si dhe për cilën ka thënë se është një president e duhur për popullin e Kosovës. Lamtumira asnjëherë nuk është e lehtë. Sidomos në Kosovë, kur mandati im ka qenë i mbushur me shumë gëzime dhe progrese që kur erdha në vitin 2019, ka shkruar Grøndahl në Twitterin e tij. E ne do të kalojmë më njëherë edhe te drama që ndodhi ditën e djeshme me video incizimin e tretë që doli si përgjim pra i Mimoza Kusari Lila, e cila thot 100% e sigur që Petekea dhe Haradinaj i kam fryrë listat e veteranve. Pra është shefja grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje Kusari Lila, që ka deklaruar se beson që 100% që Petekea dhe Haradinaj i kam fryrë e listat e veteranve. Ajo është pyetur për fjalët që ai ka thënë si miqit për figurat e ndryshme politike. Kusari Lila ka deklaruar se nuk ka dhënë asgjë konkrete jashtë asaj që quhet publikisht. Ndërkaq, un mund të them që ato që kam diskutuar aty nuk është asgjë që nuk kam thënë. Ka thënë pra edhe Mimoza Kusari Lila. Po as dashur të flas për veteranët, për ushtarët, është një ndarë të Kosovës me Slavku Simicin, animikun dhe njërin nga beshtetësit e listës serbe që ka qenë lista më kriminale që ka qenë prezente në politikën kosovare e me vendet e garantuara në parlament. Kjo është një temë tjetër që kemi ditën e sotme që do të fletë edhe Uran Ismaili, që do t'i përgjigjet Mimoza Kusari Lilës
pra që në publikimin e ditës e djeshme të bërgjimit e tret pjeset e cilët ishte shefja e grupit parlamentar televizis vetëvendosje Mimoza Kusari Lila dhe Slavko Simici liste sebe, aja pa Simici të letë për Ran Ismailin të cilin e quan idiot patetik me cilë se pranën se me të kishte pasur dikur shëqëri. Aq me bën për Ran Ismailin, aja është ka vdekur, aja lajmë, aja është idiot patetik të them, Urani ka qenë shokimi, me Uranin kemi qenë e qeveri kur unë kam qenë ministre, me Uranin kemi pasur shëqërit e mirë, Urani ka qenë njën nga djemët urban që kanë shkuar në PDK, dhe gjohë dhe isaj të tëtë shefja grupit parlamentar të VVS. Lidhur me këtë së gjaditësh ish kandidati PDK-s për Prishtin do të mbaj një konferencë për media e cila do të mbaj nga ora 10 dhe sigurisht në momentin e parë që do të deklarohet Uran Ismailin ne edhe do të flasim për reagimin e ti. Por reagimi ka pasur edhe nga Ramush Radinaj e nga të tjeret që u përfshim pra në audio përgjimin e Mimoza Kusari Lilas. Audash Mimoza Kusari Lila të flasë me Slavko Simicin për veteranet, për ushtrinë që rinduar të Kosovës, për Kamishin, Uran Ismailin, dhe pse ju refyre pikër Slavko Simicin, Mimoza Kusari Lila pa pasur as një të drejt dhe as pikën e nevojës. A duhet të shkarkohet Mimoza Kusari Lila nga Kryeministri Kurti? Kja është pyetja cilën duhet të diskutojnë gjatë ditës së sotme. Alo, përshëndetje. Nga ky moment i shpallim edhe të hapura telefonatat të cilat do të bëjmë përpjekje që ti marim pra në këtë kohë si komentohet audio përgjimi i tret i shefes e grupit parlamentar televizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila. E kemi edhe një deklarim pra të Albin Kurtit, kryeministri i vendit, i cili nuk i ka marrë serioze deklaratat e Mimozës në audio përgjimin që është bërë pra gjatë këtyre ditëve të publikuar nga Berat Buzhala dhe nga nacionale. Po gjithsesi ne do shkojmë edhe me reagimet e tjera të cilat do t'i sjellim në këtë kohë dhe në këtë moment është edhe Lumira Dixhiku që thot Kosova ka mbetur pengin një njeriu që nuk dëgjon e nuk din. Pra Lumira Dixhiku, kryetar i LDK-s, konsideron Kosovën se është marrë peng nga një njeri i cili quhet Albin Kurti. Kosova ka mbetur peng i një njeriu që nuk dëgjon e nuk din, ka thënë Abdixhiku, duke folur për iniciativat që ka marrë për të dalë nga kriza që ndodhet Republika e Kosovës. Abdixhiku ka folur për rrugën që ofron ai për të dalë nga kjo krizë që ka kapluar vendin prej një viti. Abdixhiku ka pohuar kur është pyetur nga gazetari Llariu nëse është LDK alternativa kryesore në vend. Nuk ka dyshim se jemi alternativa kryesore në vend, ka thënë Abdixhiku, përderisa ka përsëritur se si vend jemi të ngujuar me populizëm. Ky është pra deklarimi i Lumir Abdixhikut, liderit e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe në anën tjetër, a është me të vërtetë Kosova pengi Albin Kurtit dhe a do të jetë lirimi i këtij pengu Lidhja Demokratike e Kosovës në pushtet? Dhe si komentohen nga ju audio përgjimet ku është Mimoza Kusari që ja hap zemrën për veteranët dhe për gjithë ato që ka folur për krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës me Slavko Simic? Cili është komenti juaj dhe për shkak që asë pas ki shpërnda programin, asë pas ki bo like video në programit dhe sigurisht do të sankcionohen i ju që nuk e bëni like, nuk e pëlqeni video në programit dhe nuk komentoni e nuk e bëni edhe share programin në Facebookun tuaj. Pra nuk na duhet njerëz që vetëm shikojnë e nuk kontribuojnë që programit jetë me madhështor dhe me dinamik. Por në nevojitën me të vërtet djem vajza dhe njerëz të cilët janë çdo herë e çdo herë në këtë vazh duke kontribuar në programet tona. E ne do të kalojmë me njëherë edhe të linja e parë. Alo, përshëndetje, mirëserë dhe kujt i themi në këto momente? Alo, përshëndetje. Luar, dhe përmë të gjënë? Po të gjënë, mirëserë dhe me këndë po flasim. Faiki për Gjermanie. O, Faiki, për si e? Mirë, lartë, me ty gjithmonë shumë mirë, me të vërtetë.
Fajik, cili është komentimi juaj dhe si të gjitoni përgjime të cilat janë bërë në audiencizimin e përgjime të treta, ku përmendet ushtria si indrojë të Kosovës, Bekim Kamishi, Bekim Haziu Kamishi, Ujan Ismaili, Veterani, Tranushi, dhe si komentohet nga ona ju shtja pjesë? Si pas mendimi të jam është një qeshti katastrofale për publin shqiptar, që ka të bo kove fundit, që na është në kohën, e sëmbisme dhe të bo që ka të bo të kove fundit, me këtu inqizime, me këtu gjona, me të vërtet është shumë përkeqardhje lartë, si pas mendimi të jam. Kjo është një për publin shqiptar, 23 vite mas lufte, më bo këtu gjona, me të vërtet, është katastrofal. Balkana hjek për shkijeve, të më thonë për sërbet në atë ku, edhe tash me dollë të inqizime, me dollë të si të mos për neve mërgjimtarve diasporës, me të vërtit është për keqatë. Kjo ma keqë më nuk e di. Qka për ndjen keqatëve ti, qka për duke di qka palive që është përmendur në këto audio përgjime? Ra për ndonë të jetë, pra se cili që për është në pushtet, po bisedon me listën sërbe dhe për ka një farloja fërsinë. Me të vërtet, luarë si pas mendimi tem, si gjdo parti, si LDK, si PDK në të ku, ton ka nejt me AK, me krejt, që ka nejt, krejt ka nejt, me Mera Dojqi, që ka nejt, me Trajkovića, me ka nejt, me qëtë shko ka nejt, me gjdo sërb ka nejt, dhe më honën, tashtë edhe Kosovë Lila, asë një parti, momentalisht, asë një parti, krejt të parti, qenë ko LDK, PDK, vetë vendeuse, krejt, një parti tre me qilë, ta trit, dhe më honë që, krejt isha që të shpija këta, as penzija si u kësha dhonë kërë mo heq, mi lërku piskiret politike krejt, si pas mendimit e, krejt, me këtu arroganca, me këtu katastrofë është kjo, për poplin të shqiptarë, 23 vite mas qërimit venit, krejt bëtë to që unë këmë në ka qëru natë, e me bom, me dollë, në qëzimet e në me zvejit i shqiptarëve, kjo së këndullë, vesh të na ndullë, kjo kërkon poplin shqiptarë jena shumë dëshprum me të vërtet, shumë me këtu asë kurfar vëdnetis, pa kem asë me ardhën në pushimin kësu me të vërtet, me këtu. Do më honë që së katastrof, kur nuk më ledhi men bubë të shqiptor, do më honë më konë bashkë partit, me kënë dështu hasmin, për na gjithë kundra një një tjetërit, do më honën, e që kjo është që kjo për më shtetë sënë mu mas shumëti, si pas mendimit temë. Si pas mendimi të emë luard, me Kosovë Lila, me krejt, me Mimoz, me këtat për dykës, me krejt, edhe me aftit në qëzime, dhe që kam bodhë, për dykës, e lë dykës e në atë ku që i kam full me ta, krejt me hjek për skjenës politike, krejt me mërë gjukota me ta, krejt me dollë para gjyqit Kosovës. Në si, dhe më honë, në speciale, mi intervestu këtonë, mi u shkun shpe, mi kontrolu, mi me ka krejt, edhe me qitë para gjukatës, edhe me morë dënimin e meritum, si pas me ndimit tam, dërheqe për se për, dhe pej pej skines politike këtë mi largu, krejt, edhe o kry, se këtu marum, moma që 23 vjetë, me këtu rana, me këtu dhe lavejere, si këtë partit, ju veç për dyke, lëdyke, krejt, tash edhe i dul, të më honë zoni zi edhe dhe të vendu, që të kanë amojt pakin mëd, edhe në kësojnë atash, që të më honë inqizimet, e pëlqimet e këtu, mas këtyjnë e probleme, të më honë krejt me morë gjukota e Kosovës me ta, edhe me qitë para gjyqit, edhe me morë dënime në mëritumë, krejt. Si pas mendimit temë, Luardë, më që pasam si pas mendimit temë, se me këtu, krejt të kësha hirë për skjenës politike. Me lë dyky, me për dyky, me krejt që e kunë qëta vjetër, qëta shikësha hirë, krejt. Se me këto rrëme, me këto dëlavere, me këto në mjetë, dhe më honë që në ka altë të jetë, si pas mendimit temë. Me të vërtet, Luartë, si pas mendimi tëmë, në të ku vetë vendurës një qëjë këtë në konë, së kur meronë në zjamë, më tërë këmeronë, i ka full Urane Smojli, ka full kë, me la dëjqicin, qashtu janë gjithë që Ramushit, ka pikofë, thëjshë Mitrovic, qashtu me lë dëkë i sa më stonë, i ka përën me vëqicin fsheftë,
Qashtu kejt, unë përthëm edhe, si përthëm se të gjona nuk jenë dje dhe sët, këto jenë që, që pe 2000, pe 2013, pe 2012, 2013, ku ka qenë ashtë në falë që në qeveri, e lidu këtë domhonë në qëtu është kështë, nuk është, veç e sotit kusore lida, krejt, Luan, krejt, krejt, po është problemi që gjithë ka qenë vendosje kategorik, kur kam bisedu incizimet, kur kam bisedu me radojqiqe, ramush aradinit, kujtohet, dëshronë zjen vendosja, e se ndodhë vendosje s'ki o vetë, dhe më homen, më kone mesh me muza kusore ilja e atë dërheqje vetë, edhe me shkarku Albin Kurti menra. Dhe më homen, menra, menra. Si pas vendimit tem, Luart, atë, amo, krejt një gjelë. Kalo mirë një ditë morë, Luart. Më më ngjësi Lovart, Malsia, vendosi për Jolande, vendos Berisha, qëre? Vendoshta me edhe në me shtuë di shka ka gabue kjo në moza kusore Lilla, e kanë traftue. Kus më ledhe në men, kur e din që kur shkohet të shkijet me fol, ata gjithë i kanë atë trikat e vetë, atë dëllëvejët e ty në qysh, ja ka pisë thora me, thënë ka na, e u hina të farë loje me ta. Ta shë edhe na i djetë rikush me ditë, ashtë në dhambin në kam i tërëtu që shpe me se me bisedikon, ata din me atë incizimet me i bashkua, me i din qysh me i bo dëllëvejre, qërë që ata është? Pa pse gjithë me ta dhe me fol vetëm zërtarisht, jo tinza, jo kështë. Shë i mërë me ka buë kështë gjithat shkome ko. Dhe sa mund të një të gjithat? Ja kanë mëntuë shumë e pikat, ja kanë mëntuë. Ja kanë mëntuë, sepse aja sta që mi kanë mëntuë audio incizimet, po ka folur me Slavë të Simicin. Po pëse u hipa s'pojnë në atëllojnë me ta, që se ka mëntuë që këta vesht gjithë në fund fundit të shkijet gjithë në kanë të ratuë. Shë i mërë me ka buë të drejë, shë i hotë të kur, so herë gjithë shkijet në kanë të ratuë. Hajta nëse që kjo përbije dyqysh dhe qa ka bu, qa ka bu, kush është zubo nëmi që ka folë të qka. Zbë të është një gjunë qoftë që kjo qeveri është e mija tjetër për zotë, s'ka tjetër qeveri, s'kem tjerë njerës. Qëta dhe të mja vëndë e në pikë fundit shonëtën e më shënja heqë atoja heqë e këto. Ju, nuk bënë. Se nishin herë këmë thonë, na dhëtë shumë dhëtë me konë bashku me, jeme me shku në një gjunë qovë, ambam, dhëtë me mja gjithë zhjithën kësaj funde. Ta shë, ja ishë ato, ja ishë këto, ja ishë këto, veç me të të hijek njerës. Ta shë, dhe nëjtë dhe Albinën kam një tërthu, dikon në nëjfarë, në kësi nëjfarë fjallë, e shënë trakt. Dhëtë me mu, më zë ma keshë. Esh më, ka unë dreshi me këta vajtë, me ta shki, kur s'na heqen qafësh. Edhe këta PTK-ja, edhe këta send, këta kanë bërë më të majhë. Në ndojnë pëj feje, këta lider, këtë për ndokët. O, Adres, ja, unë të feje, mas pojnë, këmë i me dojnë krejt pëj feje, që atër ishë konë mirë, se kjo nuk u feje. Se në një, aj Muhammed e ka mërtu që gruën e djollit vetë. Farë feje është aje? Ishtë në porë zotë dhe të një besu, qashë? Së s'ke valle jone, si ku me hini valle tjetër kultur, se din lojen, nuk është e jona, dhe të me talë pikësoj, rrejshme është. Ka martu është në njëqare që në hadithet dhe danit janë gjithë qatë... Jemi të vojnë për shka tjetës, jemi të vojnë për fene, jemi të vojnë për pritën që kemi. Po edhe na kemë qatë vullin e keqës, si krejtë Evropa në shikojnë, krejtë Evropa dhe bota në shikojnë si islamizm, për zotë në shikojnë. Edhe kam më numë nga të rathu, hajtë se t'i dojmë t'i qka këtyne, hajtë edhe t'i pojmë një farë me Rusin. Jo, nga shkët nuk bëhem në këshu, pe, kur qysh, gabim është, ju lutëm. Edhe gjithë qysh, me fillu me emnat shqiptor, me qitë emnat shqip, me krejt.
Me bo lesh, me bo, që një që kështë një në bobën në ushqiptarë, do të me janë gjithë njështë, qëre, ka me pas emre në shtetit, shtetit do të më kujdes për bebel, bebe vason, të do më shmanë qëtë emre në arabisht, se i ka prënë në baki, fundamentalista, që kom jeti shfarë, ju, tani, që keni pas e në emë, gjithë janë emë në mitës atërë, si ku në Bugari që kështë pas bo Bugari, ty në tërgjve. Mas parë kemi gjithë emë në Rados, Lavc, langa, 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 e tani kemi gjithë atë Mehmet, Ahmeta, Hasana, Hysen. Ja, mërë se përmën akshirë në këtë bota përdojnë muslima, se e reprezentojnë në njështë, oje, muslima e një këtë muslim, pëjnë! Ratë, qërë BBC atë një dokumentarë është ata lëftetarët e Afganistanit, ata krejtë që ka ishën konë guerilla ata lëftetarët të morë djemë të ri, ka dhe 12 vjeqe, marrëdhënë një seksuale me të kanë bëhë. Falënderoj shumë për të vëllatën si jemi në këtë farteme, përshëndetje shumë. Edhe njerë ju thëmë, ta bëni like videon e programit në Facebook, të gjithë që jeni në Facebook, jeni 340 vetë, i du 100 shpërndarje nëse doni ta krijojmë dinamikën e duhur, mas e jeni në Facebook, shpërndarje programit në Facebook të gjithë, dhe bëni like apo pëlqeni videon e programit në Facebook. Alo, përshëndetje mirë se erdhe, kujt i themi? Alo, përshëndetje mirë se gjej, Malic Gashi. Mirë se erdhe, Malic, si e sonë? Mirë se gjej, mirë, mirë. Po kalojmë. Malish, le të këtë pëtën në zedhje dhe Lumir Abdigjiku thot që është njeriu i padur në vendin për ullëheqjen e Kosovës, që nuk din asë qka është të bo, asë nuk po e din qka du të më bo. Pa, shqyqa, zedhje me këto afera një pas një, me këto katastrofa të quj, jo në aspektin bukfal, po kështu si përfaqësisht, me të vërtet është një problem shumë i malë mes nesh. Mm. Këtu nuk është fajtor vetëm Mimoza, se është shefja e grupit parlamentar më të malit në parlamentin tonë, edhe çdo shefi grupit parlamentar i opozites koordinohet me kryeministrin e me partinë e vetë. Këtu është pak ma thellë se sa Mimoza Kusari. Nuk është vetëm Mimoza Kusari, Lila. Unë e këta, këmë thonë dhe dje po pardje. Ne kamë në shkatëru që kje fshetsia mësë transparenca, kamë në shkatëru. Edhe është ty në shkatëru. Unë e di një mirë, shumë mirë e di që ne pa u marë me Serbë, nuk muj me zhjithë që eshtjen e Kosovës, dveri që i bjen Mimoza Kusari pas ka pas drejt që ka fol me Slavko Simicin për koordinim për t'i votuar ligjet, po shka ka është të flasë me Slavko Simicin për veteranët, Mimoza Kusari. E, po këto është problemi, me veteranët, ata që e kanë luftu Slavko Simicin, kjo lypë ndim për ty në mësë mja dha atë penzion mizor, atë penzion mizor, lypë mësë mja dha. Shqohet kohet për Amushin, të Slavko Simici, kohet për Hagjiun, të Slavko Simici, për Uran Ismajli, të Slavko Simici. Në fakt, është ka një hakmarje, një hakmarje Mimoza Kusari Lilas, da i gjithë tyre që për i përmendim, dhe i ka përmendur dhe të ja, të cilët pra kanë thurë reagime dhe akuzat të të shumë të për Mimoza Kusari Lilën, në kohën sa ishë në pushtet. Kjo është një hakmarje në mbrez, që e ullët është. Pa. Kur Mimoza Kusari nuk ka parti në Kosovë që s'ka bashkëpunu, nuk ka. Ndesh me PDK, ndesh me AK, ndesh me LDK, ndesh me VV, me gjitha ka bashkëpunu, me gjitha. Që është shumë normale, me ndoj dhe s'ka kur që t'keshë që ka bashkëpunu, po jo, pëse... Po, po, po dalin që ka bashkëpunu me një, si me të thonën, dreshni, me një dreshni. Edhe këtu nuk jam unë nuk pajtaj, se unë jam për me bashkëpunu, për të bashkëpunojmë të sinqertë, të bashkëpunojmë të sinqertë. Po a është që kjo dhe dheja, kur thëjke që une kur se si, nuk bashkëpunoj me listën serbe. Po del që pas ka bashkëpunu, edhe po bashkëpunoj ka. E kuj mi besu, kuj?
Në qofë se shkojmë në atë aspektin ekstrem, që gjithë ata për paranesh kanë qenë fajtor, e sëtë kujmi besu? Kujna? Më ju besu këtyne që gjithë ditën rrinë me ta në mramje shajnë këta tjertë? Ja, ja. Tjemë transparent, unë pëthëm, tjemë transparent. Rri haptas, bisedo haptas. Se me pas ka me tregu vetëm një shenjë që unë kom bisedu me listën serbe. Zbesej që është bon shumë të tragjike, sa është bon. Nuk besej. Edhe po vjen Masrani, Masrani po vjen që kryeministri jonë e mbron. E mbron. Kjo është edhe ma e ranë se sa vetë akti. Se kryeministri tre persona dhe sët me forë që të mbrojt. Martin Berishën thaqin drejtorin që në burg edhe mimozën tash. Pse pimbron me forcë? Pse? A mas ka në kun nëj zonkë që e zhe këta? Se nuk ish mujt me marrë. E njëta mënyrë mimoza kusarit, Liles, kam i ndodh me hakia bazin që shi kam ndodh. Mun kujtojt fort mirë 2020. Kërë prishë qeveria parë, kur t'i një. Ska lënë gjë pa këta, a kja bazi për tjertë për me hinë hatër me kryeministrin. Por kërë u majtën zjedhjet e dyta ata e nga shkallëj edhe gjujti masmrami para 3-4 mujve gjujti krejtë. Njëjtën mënyrë ka mja bazë mimoza kusarit. Njëjtën mënyrë. Për me mujtë me pështu vetë. Se tash po bindna, pse ata 15 apo 12 deputet në vitin 2017-18 dulen prej VV-s. Se në VV është vetëm diktatura. Pas qka të thët i madhi edhe tjertë nuk muj me folë as i mendim tjetër. As një pas pra. Edhe kjo në shkatërën, e shkatërën ata mas pari. Jo një aqë sa ata ka me shkatëru. Por, unë e besoj që duhet me reflektu, qeveria mas pari duhet me reflektu, edhe duhet mi pranu, edhe me tha haptas, o zëtë ni, unë e di që kom bisedu, kom gabu që kom gjyku juve se peshof që pa bashkëpunu me ta, na nuk muj me zhjet qeshtin e vërjot. Edhe kjo është shumë e sinqertë edhe shumë e drejtë. Është shumë e drejtë. Por, unë e pinë dëgjaj edhe bashkë bisedusë. Nuk mbrohet një gjatë që është e pandrejtshme. Nuk mbrohet. Por duhet me këshyrë me gjithë momentin si me eliminu këtë dëbë tonë. Se nuk mbrohet qeveria në këto mënyra. Nuk mbrohet këto mënyra. Po mendoj une që ta shumë të mendu. Ma ofër, ma shumë ja du të miren unë, Albin Kurtit, se militantët e ti. Se une nuk e mbroj, kur nuk mbrohet, por i tregoj, reflekto, reflekto, edhe vepro, me drejt të e pranu fajnë. Të e pranu, se kur e pranu fajnë, gjdo kush din me të fajnë. Edhe të falën, po kur nuk e pranën falën, ti ki me thellu edhe ma shumë u rejtjen në dajve dvehës. Që i bjen? Që i bjen që këta s'pëdim me kërku falën edhe me pranu falën. Që i bjen të ashti, fajtoj është mimoza apo Albini? Albini. Po ti the mimozën ka me shkarku Albini? Po, se kë i merë njërës i qërë. Po, përdojnim ta që përthejnë regullin si kurse hakia bazi. Shqyqa, as hakia bazi. Falve të mi. Falve të mi. Nuk janë në vinë Albin Kurtit. Falve të mi. Nuk janë, deputet janë dishka tjetër. Vetëm një, mësta lidhëm rastin e deputetve me këtonë se nuk lidhët. Jo, jo. Nuk kam pajtu, ashtë e vërtet, po. Menaj, jenë lërgu. Po. Po, po, për ata kanë pas një kontest tjetër. Ata direkt kanë thonë që ne nuk mund me bashkëpunu. Kurse mimoza kusari është e shtyme me bisedu.
është e shtyme prej, a me ndën ti që nuk e ka ditë kryeministri këtë bisedë. Unë e si jam për më mendu këtu, unë e ka ditë. Pyetje edhe për me... Jo, unë edhe po pyes edhe po përgjigjna. Unë edhe po pyes edhe po përgjigjna. E ka ditë, si kur na që pe dim sëtë. Shumë mirë e ka ditë. Por duhet me reflektu, me pranu gabimin. Edhe mimoza kusarin, edhe shumë njerës tjerë. Ka miqit për me mujtë me mbrojtë vetë vetën. O shumë e vërtet kjo, jo vetëm ky, për çdo njoni kish me vepru. Cili mund të jetë ku... tani më dënimi që mund ta marrë lëvizja vetëvendosje në pushtet, me gjitha këto audio incizime, apo dhe këto do të ngelin të pa interes për qytetarit që ti ndeshkoj qeveritarët dhe mimoza kusari lilin për gjitha të që kem, në qofë se kem pak moral politik. Në që se kem pak moral politik edhe njërzor. Në bazë ty në mashtrimet edhe etiketimet ma pashme që këta bashkëpunojnë edhe peshesin Kosovën, e pëdalin të njëjtat edhe nësët, poplit duhet t'ja dhjep gjdë njënit venin e mëritum. Duhet poplit një pa. Se qka janë të i thonë në opinion edhe qka janë të i punu në në tavolin. Edhe atërë do të mja dha vërdiktin popli. Une nuk jam aj që moj me përcaktu, a do t'i denën a jo. Për në qovë se vetë disohet popli, edhe ju ly popli transparencë. Jo partit, por më qu, sëtë duhet më qu në demonstratë. Mi u thonë, mës në më shifni. Gjana që nuk më shifën, mës i më shifni. Po të regojnë i të adim edhe ne. Edhe ne të adim. Qka ka pas sekrete këtu mi pas thonën që ne kemë bisedu? Për këta, për këta, për këta. Me listën serbe. Edhe popli është në gjendje me kuptu se nuk është bashkë si shtët Albin Kurti analfabet funksional. Popli nuk është analfabet funksional. Po fatë keqësish, si që kanë përdorë, keqë përdorë, të ma hershmit, te keqë përdorë edhe pe përdorë sëdë edhe kjo, kjo pozitë. One, si pas mendimit tim të Malic Gashi, Albin Kurtin, e kisha ullë vetën me vepra reale, jo me shantazhe. Ku janë fjallët e Albin Kurtit 2015, 16, 17, 18? Ku janë? Apo i murë ujë? Se asë një sëdë me kitë incizim, asë një fjallë nuk i ka me që mund me arsytu. Sëdë vetën apo atëherë vetë vetën. Apo dhe të Albin Kurti që është duke izbuluar të gjitha ato gjërat të cilat ka ndodhur tash e 22-3 vite pas lufte, edhe me bashkëpunimet që ka pasur çdo pushtet me listën serbe dhe me bandat kriminale në veriun e Mitrovicës, edhe këta po vazhdojnë të njëjtin avaz dhe po del të jetë që lista serbe çdo herë është me ndikim në proceset e votimit të ligjeve me interes për shtetin e Kosovës. Po, kjo ka qenë gjithmonë e dokumentume, e dokumentume. Se sidomos, sa i përket ligjet për kushtetutën, një, ligjet që mirën për minoritete, dy, në Kosovë, këto dy llojet ligjev, me 2/3 e parlamentit janë edhe 2/3 e pakicës serbe. Që do me thonën, pa votu 5 deputet të liste serbe, nuk ndryshohet kushtetuta e Kosovës, edhe nuk aprovohen ligjet për minoritetet, ligji për fenë e ku ta dion. Malik Gashi, falendeshëm për opinionin dhe a do të shkarkoj Albin Kurti, Mimoza, Kusari, Lila dhe nuk. Nëse ndohë hipotetikisht shkarkimi, a do dalin edhe shumë gjera të paditura nga audio incizimi i Berat Buzhales e Nacionales të komunikimit të
Kusari Lilas me Slav Kosimiq? Vetëm një muj me ta thonë. Në qofë se Albin Kurti e shkarkon, Mimoza Kusari Lile, jam i bindun që kamera edhe qeveria ti. Por edhe në qofë se e manë, por edhe në qofë se e manë, ka me dëmtu vetë vetën. Ashtë mes ty zjerë mavë. Albin Kurti sot është mes ty zjerë mavë. Pa ti si pjanin fort, nuk pjanin fort edhe në përgjigjet që i ka në gjatë ditës e djeshme, që po, ai i konsiderën si të jashtë me hibrid ato audio incizime, të cilat dhe vinë me porosin nga Beogradi, kështu i qua. Ja, nuk janë pi Beogradit porosi, ato heqe se nuk janë pi Beogradit porosi. Unë e të përfëm që ka thonë kryeministri i cili është i pari po, i ekzekutivit që duhet vlasë për këto gjera që ka ndohë. Po, por... Unë e një për të thamë, nuk muaj me fajsu Beogradin që ose unë e hynë e mytë në nuj. Unë e për veti për flasë, që ose hynë e mytë në nuj, nuk muaj me fajsu Beogradin. Në që ose këta kanë pranu me bisedu, nuk muaj me fajsu Beogradin, se Beogradin që ka ta këty në bisedëni. Ashtë shumë e kjartë. E tash, a i ka në qizu, Slav Kosimiqi, a i ka në qizu, kush i ka në qizu, nuk është interesante. Por ke hy në ujë trubull. Kur të hysh në ujë trubull, mund me të ndodhë që shka se nuk e shesh ka ka në ujë. Malec, pandej shumë për telefonatën një ditë e mba. Pandej të për juve, ju përshëndes, pandej një mirë. Në të kesë ma shumë si të vetë vendosjes. Po, shiqa, unë të këmë thamë, nuk jam LDK, po prapë se prapë pranëj. Pa di që është mu e ty në e bërë këtë LDK, halo, pe i bëjmë e vove në kametë. Po, si që, është vetëm një, unë e këmë thonë kjartë, po, kush dënë mund besullet të mbesën, kush dënë, është mendimi tina. Unë nuk në rëj të bërë, e pasivizoj, për nuk në rëj, se më falë shprejhje, dihet kush në rënë, të kuptën se është shprejhje rënë, me tha po e kuptën zë njëni, ata që nuk në rëj, nullin komë si ma dojnë lëqë. Be, jënë varët, si që. Jo, më nërru në shkullat të ati në sërbis. Në nërë. Ata dhe më dhe në është taj amërë. Shqa, në qofë se... Ata që shonë ditojnë e ti, të vjellë, dhe ju apin mundësi, kur janë e pushtet njëzve, të marrin të ndera, si kur se LDK-ja në Bristol, edhe PDK-ja, edhe Vendosje, edhe AK-ja, në përkomunat tjera, ata nuk i duhen gjatë një jute sinqerë në korrekt që ta përfatësej vizionin e tyne. Sepse ajo vizion i hajnis dhe i keshpërdorimit dhe i favorizimit të njerëzve të tyre që jënë disa gjërat të cilat e duhet të diskutohen gjërat gjatë në këtë pjesë. Sepse Kosova është e vogël, hinë gjdo kun shikoj njerëzit e pasun, kini pas njëllën me tendera o komunal o qeveritar. E dim nga se unë po pas pare njërin këtë vend. E dim nga se unë po fitu njërin këtë vend. Luart. Alo. Po, të dëgjujem. Vetëm një. Tu me të kritiku një fjallë që tash që e thaë. Por, të kritikoj me pozitivitet, jo me... Kur thaë, ajë njeri që ngullë si gomari në lëqë. Jo, e pra ta fjallin tërë, e pra ta fjallin nëse une e dura më Sharadinaj, ose Albin Kurtin, ose e këmë dasht i Ibrahim Rrugovën, une nuk do me thonë që i bi pishmën që e këmë dasht i Ibrahim Rrugovën, po nuk i duk ta hajdut të tjerë. Po, unë thash e këmë pasivisu. Nëse dura më Sharadinaj, ose e këmë dasht për kohën e luftës, nuk ja këmë bërsh me dasht kur gabonaj. Jo, për... Nëse më përqen biseda e Albin Kurtit, kur fletë në televizor, nuk do me thonë që onë dhëtë mi besuë kur punëm keshaj. Ja, absolutë. Jo, në që ka marësëse Kosovës është t'yne. E unë nga një studio, të betohem që këmë përcjel shumë lider komunash e shumë kryeministra. Luar, unë e mendoj që jam shumë i kjartë që unë e kritikoj vetëm më spunën, pa varësisht kush është taj përsonë. Unë nuk e du LDK-n prejnot të AK-sës e të vëvendosës. Asë nuk e du AK-n prejnot të vëvendosës. Unë e du për qëlimin tim që unë e mendoj nëse e ka një platformë ose një projekt, aj subjekt politiku në përshat, o lidha, nuk lidha mërë për indirin dhe në kone mas lufës, në kone shlirimit. Nuk lidha, e mas partë e një individ kesh përderus.
kesh menaxhus, individ të cilët i favorizojnë njerëzit e tyre në format të ndryshme dhe i kanë favorizuar. Unë nuk jam pjesë e kanë favorizuar, është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Pjesën ato blonë vllai dashën. Po jetojnë me dy herë pa me dinjitet. Po çito janë ato ujnët e trupullta. Çito janë ujnët e trupullta. Kur hyn në mes ftyne, i hin ujë trupull. Jo, marë, nuk i qohën amare dhe kryetarëve, kryeministra, dhe për një folë. Apo u danë? S'kom kur fajë, sanë, s'kom dëbaj me ta, do bëllonë. Ata janë për shumica, janë ma, jashtë nivellit, për shambull si kurse qytetarë e në dëmëtë. Për e kanë morë, që të zitë, jo të kajtë për Ibrahimoven, jo për luften e ushtrisë të indratë, në sotë kanë përfitu njerëzit vota, jo për levizën Albin Kurtit, pra që shtu është arë gjendja që kemi tani, dhe duhet me ju rëfy edhe listës sërbe, edhe Radojqicit, edhe Hamomit, edhe Hyrës, edhe Dresilit e Angët Varpune. Qa shtu është, po, deshta me të të rëgu vetë njëra shkurt, një minut, asë një minut sa. Dhe duhet mu falë plus, mi thonë bravo gazime stoncit. E, po, qa janështë, po, që që, sa ketëm ju për ullë ullëhetsve, para 6 vite kem pas një dashëm djali vllaut u martoke, erdhë dhe dem Grabovsi në dashëm me kish lidhje prej nusës qirike, prej mikut. Edhe ngajtën tonë, a unë isha vishë një afer, për mi muë, unë asë nuk i folë, asë kur gjënë, kur u liru, e përshëndeta mirë se ke arë, se ishë në dashëm tonë. Thash, për unë nuk ngaj ma stepë se i e deputet, apo u hesi partisë. Që ka që ja këmë tha? Nuk maj mas njështë të mlaj. Fëndirë për përti, fëndirë për përti, kërkoj falje se është zjatë pak në fond, po kërkoj falje. Këmë do mirë dhe akofshim, ishi me Malicin e zjatë në pak, po dhëmë përdo me vojë ka e me nërgu të kështit batë sopej vetë, stime se, me të vërtet, nuk këndjet njeri u mirë, kur dhe gjënë edhe audio incizime tila, edhe kur flitet, kur flet shqiptari për shqiptarin, e, mas pakti, nuk bënd të rëfet, para një Slav Kosimic e Radojqic. Alo, përshëndetje. O, përshëndetje, përshëndetje dhe tje. Mirë se e dhe patriot, si e? Po mirë, mirë, ti aje mirë që shie. U hënë e mirë jam patriot, po ti si e? Valë haun jam edhe ma mishet, hej, t'ju dalin rena në fusht, t'ju dalin i njëre e zez, anti-shqiptarve, argatve Serbijes, punëtorve, bashkëpunëtorve Serbijes, jam ka qitje pasin e zez, Albini, jaf qiti qeljat nëjse ma far objekte një far diqka a qyve si ju vje marrëve te kurve këta këta anti-shqiptar ta që në konë pushtet dhe ta shqy vje mre marrë me rejt me maru e kësi rena kësi që vje mre marrë he me konë e vërtet që kjo ti që po thue ty bese kësi qit që tem sëd, po kështë e thonë, Albin Kurti a ka bo mirë që e shkarkoj Mimoza Kusaj. Po për bënë pyqje, a dhëtë me dhëndërheqje Mimoza Kusaj. Po qëka mërë me dhëndërheqje? Po qëka? Po qëka bashkëpunohë me lisën sërbe? A shka? Tash ajo bisheta që ka qenë, aja ka qenë në kodër shtetënore, ligjore. Me listë të sërbe, me Slav Kosimicin me bërë dërkë për Bekim Haxhiun, me listë të sërbe me bërë dërkë për Ramush Radinaj dhe veteran që i paska fry listat Ramushi me PDK-n. Po pse me listë të sërbe, pse me Slav Kosimicin? Po, qëre, Bekim Haxhiu, tash aj komu për bol me drejshin hërë të kutë. Na jemi të felë për audio incizimin dhe për bisedën e Mimoza Kusari Lila. Ha, e, në dhe gjatë ashtë, ajtë përgjim, ajtë video inqizim, edhe Mimoza tha, edhe Albini, djeja shpjegoj gazetor, tha, ajo tha ishtë rren, ajo ishtë atë disa sekunda, fjallë vërteta qysh kanë qenë, e shumë minuta tha rrena montim, tha edhe premje shiritit, ajo ku shiko veshte, ajtë që ko gjak shqiptari, këto e ka kuptue, pa ajtë që është argati Serbijesh, e interpreton kreti dërryshet që mështë të domarë, ata që i barajtë. Qish? Unë e qenë kam argati Serbi se jëm i papajtuar me bisedin që ka bo me Slav Kosimicin për veterant, edhe për ushtrinë zinë dërrajtë të Kosovës.
Unë Arga Serbis jam, apo? Edhe njerë po ta përsëris. Arga Serbis jam ata, ati argati jam, argati popullit me vetë, me shprej mendimin që ishtë tek, që ishtë ka rel, ashtë vërtet, ashtë rren. Ti e argati joni, jo e argati Serbis. Që me paskon ti argati Serbis, ty ben kishe shkue me i thonën aty në Zvicër atër, dime një madhë, generatori s'po banë, nëse ka dikush mundësi, apo mërvesh, po kishe marrë miliona, e jo pe Zyltiut, pe atina gizit, pe atyne adhëtarve, mërgjimtarve, s'kishe një muhe, dhe më thonë, ti me konë argati Serbis, he, e ndëgjove Albini që shta, neve tha, gjerë, tha, vota, na vynë, prej, lishtë e serve, që ta deshta me të thonë, që është rrana jo që thëtë, po bashkëpunojnë e kanë bashkëpunojnë me, për jo mërë me lishë në sërbe, së është e vërtet hishë, për o që kë e për mene, për o që kë mërë nuk ka kur s'ka dhonë ashtë një fjallë, jo veç mimoza, po kërë kush hishë për të vetë vendosët, kjo është rrasti i dytë, atë kujtojtë që kanë pasë rajtë për Donika Gërvallën, kundra o që kë se asë i dullën dy gazetarë muhe të Skënderbeu, që shë vlerësën, tha, Donika Gërvalla që ka thonë, ka folë kundra o që kësë, të shërëmen me këtu, të po edhe shumise populatës janë kundra asaj që ka thonë Donika, thash 90% janë pajtim ato që i ka thonë Donika Gërvalla, a o që kësë ka kritiku, thash edhe ndërkomtarë, e ku ke fjalla, për këto rëmë mërë janë, për o që kësë, pastaj, qërë, për o që kësë, për o që kësë, kundra o që kësë ka qenë edhe janë, Blerta Deliu, mësa përsërit, a ka thonë, midis parlament Blerta Deliu, e për të kësë kjo, jo vetë ndosët, ka thonë, komandant Malisheva ishi denuar për terrorizm, pastaj, a këna ndëgju, a këna po në hashimin të përkull të lapidari shkive të i thonë, ata terrorista, ndëgjo, ata terrorista që kanë vro këta 14, sërgë dhëtë me dalë para drejësijës, Hashimi, a është i pëdëkës, a është dhe dëndosja. Ala e, që e po volë palinë, bre? Që e po volë palinë, shukre? Jo, kjo është me lidhe, apo da me ta quë, aty në mesenjësë, ku që ti kom quë, kej që ka thonë, për... A mund është në erë ti, me në gjilë për pytjen që unë të bëjty? Pytjen shumë sëksisht imë të ta thonë. Ti nuk i jarë gati servis, po jam që ata që po thonë, kështu shemull, nuk mujna me fajsu Beogradin. Hej, e fajshon Albinin vetëvendosjen, e fajshon Mimozën, e fajshon Donikën për forte, për drejtësi që flasin për tjene në publik. A duhet me ushkarku Mimoza, Kusari, Lilja? A duhet me lënë dërheqe? Për një mëra, heq, kurse se? Përëndet e vazhdanë, dhe vazhdanë bisedin akoma, nështë asë ka kryjë me Slavë Kosimishën. O lartë, hej, unë edhe djebe thash edhe nimi herboj me të thonë. Pa është sirë të këta që i lypin dërheje që veç për Mimoza Kusajnë, për krejt pej Albini të filluje, dhejte ajo Rozeta, Rozafa, që pa temi, për krejt këjtë minisat, për krejt potencialin, e kombi që dojnë. A këmuj të mërë në inverzion nga partia, sepse ka ndollë aja bised e Mimozës me Slavë Kosimiq? A ki mujt në i bërim me përdor të partis, sepse do më dhonë atë gjatë, 32-3 minuta ose 4 minuta, që është thënë nga Berat Buzhala që video do të jetë të plot në fund, sepse është ndarë coba-coba, për me u bo ma interesant, sigurisht për opinionin, po do të jetë e tëra e regjistruar prej filimit deri në mbarim të bisedës. Luar, e një që ka rrërë kjo maskaralakja aty në rrëncave. Kjo ka rrërë, shkaku i atina 1 miliardi që e ka quë Vuqiqi për mërzu Albini, me mos jenë së nërzun. E qka me buë, për mes Buzhales, e Buzhala për të përse, për shka kënë Beograda si jona, para dhe dita, sa u borë. Dhe më thonë, këtë dalin në rrëjt për Albinin, sëkur edhe nërë, këtë për përfundoj, sëkur që i thaj, nuk bujna me fajsu Beogradin. Dhe më thënë Beogradin se fajson a i kur, ashtë Vuqiqin, ashtë Serbien, ashtë njerë që ka kritiku. E kemi një reagim të ashtë për
që kanë ndodhur nga Gjavit Jashari, e nini Gjavit Jasharin, që thot Mimoza Kusari Lila, ka dal anti-kombetare, anti-njërzore e anti-UÇK. Që shë patajmë në Jashari? Gjavit Jashari. Gjavit Jashari, ai që është diçka kryetari? Kryetari shëqatës e familjarëve të dëshmorë. E, di që, ai është ma shpori, to ka rrejt, një e dyta, a ka rrejtaj edhe e ka rrit, qaj Gjaviti e ka rrit, numrin e veteranve të rrejshum. E për që ta, une he, une që ka po thëm, kur Albini në argate Serbijës, se lonë pe kritiku pa rrejt për shdo tem, veç një, jo një ka të telefonus, anish, kja përmen e emnat, muj me ti përmen e emnat, kur nas një tem se kanë kritiku, as Vučićin, as Serbijën, as Miloshin, po për Albinin edhe plus të smujna me fajshu Beogradin, po ka e fajshën, Albinin, Vjosën, Mimozën, a do më thonë, nuk e fajshën do më thonë, për dëkën, Berat Bozhalën, që, këta i kanë marrë disa miliona, anë i rrenë për Mimozën e për Albinin dhe Vjosën, mos t'i lubre, për potencialin e kumbi shqiptarë, që këta nuk jenë veç potencialin i Kosovës, po i kumbi shqiptarë, kur me s'ka poshtë, kur s'ka poshtë Kosovë u dhe si matë mirë. Unë apet për përsërishë, rrgovo ko një mirë, pasha zhojtë ta në kanë dalë pak matë mirë. Pse? E këtë, ata shë nuk jemë në kundra rrgovës. Po, Albini Vjosa kanë dalë matë mirë se rrgova. Po me shikërinja i ka një hajë, i ka shimu dhe shta. Se, ti e të folë për Berat Bozhalën, si kurse në video me pa folë Berat Bozhala e jo shefja grupit parlamentarë televizijës vedërnosjës. He, tëre, na, dhe gjo, për Berat Bozhalën mujna me folë, një muj me livdu, me kritiku, me krejt. Në Beograd, që që këna po në qytetit të hesë, po me pasko një i vetë vendosis. Po jo që, hej, jo nonën për dhe babën në tjekë shmisho. Pe këshin vrabe sërbet e Beogradit. Hej, Berat Bozhala në shenjojnë sërbet, si paren e kuqe. Hej, më shtaqesim më kur që temë për Berat Bozhala për Mimozën. Berat Bozhala është anti-shqiptar, argati Serbijës. Ale përndeshëm për argati Serbis që për ju të regon juve dhe vendosës që për falni me Slavë Gosimisin e o Milana e dojqishin. Vendosë për naj qëtë renat e veta, për qëtë aj renat e veta. Po, hej, me renat nuk shkojnë gjenet. Se funi punit, populli, hej, shala nese rëzgojnë Albini me emocion të mosbesimit. Jo 52, jo 51, 65-70% ka me marrë Albini e Vjosa. Po lem, edhe e fund, hej, ti nuk je argati Serbijës. Po janë që ta që po rrenë për Albinin, ti po thunë shprej mendimin tonë. Ata nuk për shprejnë mendimin, s'po dojnë me folë fjallë vërteta. Po vesh me marë minuta, mos me folë qiftin i Nezhmedinit, i kujtimit, i atina, mos ti numre e anë atjerë. Apo më rrvesh, sepse ata du të me rrejtë, ata kër i kanë marë pej një miliardit, vëllaj, ka disa miliona i kanë marë. Une përshëndes Lardin edhe përshëndes diasporën. Mas shumë të përshëndes Mimozën. Hajde pandeshëm, ishi me shukrydet ku të sejë energjia, shkoj me linja tjera ma shkurta pak se edhe vapë po bënë sot, edhe vapë këtu, edhe ju kërkoj edhe njerë të bëni like, apo të pëlqeni video në programit në Facebook që është ku drejt për drejt. Pra jeni 4-500 vetë drejt për drejt e vetëm 200 like, a kjo nuk është në regullë. Bëne ma shumë like, pëlqen e videon dhe shpërndane programin në Facebook. Alo, mirëser dhe kujti themi, përshëndetje. Alo, me dita, përshëndetje, Osmanin telefon. Hajde, Osman, si jesot? Mirë, fëndet, ju si kalëni? Mirë, ne jemi. Osman, si rjo është mendimi juaj për pytjen që kemi vendosën? Shë që pytjen që kemi vendosën, unë thamë se është budalakia me e madhja që i karon në gratke në liste serbe, apo të atin që zimi. Dhe të thëtë në veshë thëmë e bojt me shëndet, po njerës e fajsojnë, e shofin se është dëmtu vetë vendosja, unë e shëfë në dy mënyra. Kja, dhe thëtë, Kusari edhe vetë vendosja e në dy partit ndryshme. Unë mendoj se me këtë gjest, me këtë qëka e ka bo, me këtë bised, e ka dëmtu e qeverin e ka dëmtu, po e ka dëmtu vetë vetën.
Devizjave të vendosjes së dëmtua asgjall, dhe të cit mirat, cit këqijat, kur janë dy parti, apo tri partit ndame, edhe meritat i merë, dhe të kur janë bashk, i merë meritat edhe qeveria. Dhe të damin ja ka ba dhe qeveris, për vetë vendosjes se ka dëmtua asgjall, se ka dëmtua, apo kurtin përgjësi se ka dëmtua, kur gjall se ka dëmtua. Që që kjo të regën edhe një mënyrë se në qëfar gjendje e kanë pru ata trimat e ata advetartë, qysh pej marveshjes dvijenes, dhe thëtë se qysh ne e kanë pru listën sërbe, qysh ne e kanë pru minoritetin sërb me 5% të populatës, dhe thëtë që smujnë me ndryshu, as ligje smujnë me vëtu, e lema me ndryshu diçka me kushtetu të akuta dhjene. Dhe thëtë qasi njerës të meqëm, e qasi njerës, dhe thëtë adhëtar edhe komptar kem pas që i kanë cilë venin në këtë gjendje me 5% populatës dhe të me të pru në këtë gjendje në këtë mundësimet me cilë me të shantazhu në gjithë mënyrë. Mirë, Osman, a duhet të japë dorësi apo të shkarkohet Mimoza Kusari Lila? Po, unë mendoj se duhet ose të japë dorësi apo të shkarkohet se është e papranueshme, është pse nuk është dashur me ranë në gratëken e tyne, unë e këmë dëgjuë se edhe si është bojnë qizimi, edhe si dhe të tëtë, unë e këmë po se dhe të tëtë, dhe me i bo dhe disa dalime. A i ka qenë një në qizim i caktum, dhe të tëtë për shantajim të qeverisa për ku ta dijon e ka qenë, dhe të tëtë mikrofoni kur fëllke a i liste serbe, i shumë afer, kur fëllke kjo Kusari i shumë ma largë. Dhe të tëtë, ato jenë ba edhe shkëputje, jenë ba edhe për karan në gratëken e tyne edhe disa gjana dhëtë me kanë njësë shumë të vement, shumë edhe shumë të ditën, disa gjana nuk bisedohen asme lisen serve, asme kërkan, duhet me zhjedh me zveti, duhet me kanë shumë me të shushme ta thani fjallë, dhëtë me kanë shumë të kujdes, shumë qëfar reagime, qëfar bojnë dhëtët se është në pushtet, është me një armik, kush dhe që tjenë në Serbinë e kjenë armik, edhe kemë pasë dhe të takim, edhe me shekuj dhe takim armik njëjtë. Ate, fande shumë Osman për telefonatën, një ditë më. Mende shumë që kalani mirë. Tungdom, ishi me Osman, në përshëndesim, kalojmë tutje, edhe të një linje tjetër telefonike, ora është në 19.8 minuta e ditës e sotme, temperaturat përveluse, dejnë 38 gradë Celsius dhe tjenë sotë, temperaturat e të ngrohtit dhe vapës e madhe në vendin tonë. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe, kujti them. Alo, përshëndetje, e ndërua Luard Fadili. Fadil, mirë se erdhe. Ju përshëndes, ju dhe stafin tuaj. Fandej shumë. Fadil, cili është opinioni juaj, a duhet të japë dorëheqje, apo të shkarkohet Mimoza Kusari Lila, që të nxjerrët i pastër të Albin Kurti si kryeministër për gjithë asaj që ndodhin nga audio incizimet në tri pjesë deri tani, që ka ndodhur me Sajdë Sllavko Simić, përfaqësues deputet i listës serbe. Po, na e kena përcjellë të ditë përkeqësore, a thëmë ato ashtu, po mirë, po ka ndodhë, ajo në nuk kisha desh të flasë shumë për emna, por kisha desh të flasë për pozitën që e mbonë në zonë e Kusari Lila. Dhe më thonë është pozitën modhe, nëmër 2 në parti. Edhe me keqore që ka ndodhe ashtu, është tepër, me ndoj e ullë të ajet që hajde me zveti, këna po sësu për plasë, këna po në kuvende ku të dion e sen jem shqiptar, edhe shkojnë disi ato, ku ka argumente edhe ma shumë, po ku s'ka, i këna po në skinë politike që shkote në mirë, po me keqore në është kje që me shku më kajtë para tyre, në një veçantë për një komandant të lërdishëm gjatë luftës, të që është Ramushara Dinaj, flasë për luftën, edhe për deputetin që është Bekim Haziu, edhe Uranis Molli, kjo nuk ha të sësi, kur sësi dhe më honë shumë e papranushme. Aqë ma keqë, me ndoj se i kena përcilë, do që keni përcilë dhe ju se i më honë këtu gjatë disonë në televizionet, dhe më thonë, si dhe më është Ermolli e sene, po për dalin të kunder të ato, dhe më thonë, jënë të vërteta, nëse dhe aty në që besojmë na, aty s'ko kur farmëndimi, plus ka garantue gazetari që këto i ka qitë kështu përshka këtë kohës, po dhe të i bëtej të gjitha. Edhe është të nga qëmë të përbodhët me gjukatë me zdo sende, më thonë, kjo është realitet, për keqarje. Të shë afun në vendë sajna,
Kisha unë dërheqe morale. Jo, jo shkarkimi gjithsesi, po nuk besoj që do ta shkarkoj Kurti për arsye se Kurti domethënë s'ka bënë kurrë asesi, asgjë s'ka bënë kurrë në vetë. Këto janë me direktiva absolut. Kryetari i grupit parlamentar pa u konsultuar me kryeministrin. Këtë rast pa u konsultuar me Kurtin, aja nuk e kesh morë rreth një hap. Për keqardhës që çka shofin. Se po flasë, në mëntin personal, shtu është, e çuditshme është kjo. Kur e dim shumë mirë se me një kriminal të luftës, këm falë, kriminal që është këtë personi për mes po, do më thonë, kur u përmendë gjithë herë, kundërshtar politikë të në tratari kanë qujtë me këto. Kur se tash, kur po bisedeka, në mua dhe s'kur dhe që, të më vjeketës po përmendë, e në fundit, fund-fundit, po një kryetare, grupit parlamentar, matë më, 51% që, që jenë ka diska kej tjetër, kjo po dufka më arsituë, kurse kundërshtarë politikë po dufka më iqqujtë të adha, ta një luarë në më që ditë një, me qenë se ju i në aty për të bë pyetje, por më që ditë një, unë nuk di, nëse e vdrejtojmë gishtin njerëzve, që e kanë ka pushken, si të adha më iqqujtë ashtë të senë, me ndoj që është e rezikë, në është e ullë të jenë. Atëherë, nëse ata që vetë pak më falë, ata që e ka për në pushën, vetë më falë, më falë vetë në qëtë. Me historinë e dhe Kosovës, me gjitha kritikat, aty nuk e lëmë asken me prekë. Në asë një pjesë identifikon një kjetëra, a bon me të aboj pyrkje, vetë një. Une, dyherë më kënë ndërprej, më kënë ndërprej mendimin e lirë, vetë fakt, dyherë më kënë ndërprej mendimin e lirë, edhe absolut është të drejtë jotja, ja? Po s'ka kush mund që më ndryshon mendimin që unë e kam. Unë të respektoj, e kjetë mundësi, e di edhe qëta që mund më ndërprejmë, por në ishë gjohë në të kështu. Jo, përdej sa folë normal, pa tendencë, gjithmonë e keni të njëmi, asnjëherë nuk posë tendencë. Tendencë e ime vetë me honë sa e se hintin profiltimin e shetë që jënë PDK, dhe jënë PDK kërnuënë me to. Edhe për ata, i shofër të tjera sonë përqiri, regullës përqiri, njërëzët PDK nuk jau lejën të jepin mendimin, me në tentëm janë ndalu mendimin e tjera. Absolutikisht, edhe të kumbajtu për ata, përqiri regullës përqiri, Fadel, vetëm me qenë dyfa, ta garantej se ma PDK-si Avni Sadiku nuk je. Edhe ma PDK-si Adem Spahiu nuk je. Unë me Avni Sadiku, ku më omër guëm guë drek, mi disminihu të Gjermanis. Asë dhe një herë, vishpak, asë dhe një herë nuk jëmë dollë për shtirë me luarë, unë falë. Në nështë një kënjë një për mësu mu në isenë, për më mësu mu në nuk lëmë. Unë falë, vishpak, asë dhe një herë nuk të më dollë për shtirë me kërë më këtë pëllëtje. Asë një herë nuk të më përmenë nëmëna. Jo, unë e përmenë. Asë një herë nuk të më përmenë nëmëna. Jumë përpjek me koni arsyshëm, rastime si bën pytje. Jo, ti me nëndë më dhënë që i bënirë PDK-s që ti thirësh kështu. Ma shumë këmë unë e shokë të mirët ngushmë PDK-s se sa ti. Së më nëshme të ashtë, së më nëshme të levizë në pifërinjë, e se s'po flasëm ato se njimi në ato, se ne nuk flasëm për të gjona. Jo, o të lutëm, më shkojmë ato, kënë njëra që ka njëra në senë, në të këmë thonë pifërinjët, unë e përpjegna me qenë e arsye shumë teme në tyrkës që ju bëni vishpak, ju bëni tyrkës. Veshë Ramush Radina e sa keqë ata njërë që ti i njëm PDK. Është sa kejt njërës të PDK-së që t'i inje. Respekt, në kom nuk bëja fjo do dhime, unë jam për fillimit PDK, ku ka qenë në partija për sëpërtit, vetë që unë shpej kupte, e qërë njërë. Po du me dhëmë që unë e kumë intervistu edhe Ramushin, edhe vlerësaj për zdo kontributinin, në regullës. Po edhe, a njëra mbujën ti në PDK? Lord, mas përmenu me emna, vete, që merë, hinat për këshyri, nuk në qështë me përmenu me emna shumë. Edhe, i kom edhe misë të mirë, vesh një vëtë më ta. Vesh një, në regullës, të respekt maksimumën të më përë. Cilin e këmë vëndosjes në studione? Hadë përmenë, ma përpës Albin Kurti që... Maksimum për ata njerë, o atilotem, nuk në këshyren se anët ashtu. Unë për veti... Ty veç që shtu nuk t'galzu. Ajo është mendim yti, ti drejt me thonështë. Edhe ishen vjetë me nejti, edhe ishen vjetë me nejti, unë nuk të fyje. A më këni të fyje me hesit dhe më përë. Unë nuk fyje. Unë po të regoj me fakte se një njerë të levizet zvedëndosje për pas fushata zvedëndosje këm pas studio. Po ti të regoj me Ambuj, me Ramush Radin, me Beg Berish, me deputetjer, Arben Gashin e Dekes. Ata bëjnë në pyrtje.
Ako më si e di me komandantin e Elbetin e katërt, çysh e kuani? Vetë fak, e di se ti je për më bë pyetje. Po nëse E di se ju jeni për më bë pyetje, po nëse më lejo vetë një pyetje ta çabon. Po, hajde. Si që mënë ti, ose si vlerësën të ata njerës që quhen, edhe një shumë mirë, që i ka posë një farë, ke ka posë pushken, ka lushtu në luft, o shumë ndeshëm, kejtë ato sene, quhen, dhe thënë, traditor, bashkëpunëtor sërbis, unë është pajtën ato sene. Kërë bashkëpunëtor sërbis, unë është një farë, atëherë, unë ju për të gjithë regullisht, unë atë në ndimë, nuk po thëmë ju, jam, asë keqë këtëm, nuk jem të thonë ju. Nuk jem larg asoj, as televizioni ju, unë ju përqenë regullesht. Ku e ki shpinë, prekajti? Kush? Ti, ku e ki shpinë, mësoll? Kum të regullë për e luarë, për piharënë të senë, nuk kum përë shumë e senë qërë. Po, në 100.000 njerës bëna mui të fadil. Po, ki drejt, po, jes, po, jes, nuk kesh të huzu, kesh të huzu tu, ky. Por në? Ku e ki shpinë, Kosovë, lua, për ta bëj pytje të tjesht? Unë e jam i brojës jam, jetën fush Kosovë, të kumë thonë që jetën fush Kosovë, jemi drenitës, s'por jetën fush Kosovë. Edo të epë me edhe numër në adresën në krejtët të senë, në realitetet e si kumë frigu, kura si frigunë. Unë ma të senë, s'paj dhej. S'kem që jam ju frigunë në njënit tjetër për që jetë të fërë në nësë, jo, në cilimet i kemi të barabartë alët njëjta për Kosovë. Vetëm këtapi edhe njëherë që unë kohë në shtrinjës një ndohë e Kosovës. Dhe une asë njën, dhe më thonë, nuk e api për që ata djenë dhe gjakën e tyjnë e për këtë i respekt, respekt, maksimum, respekt për gjithë ata, respekt. Po lejmë së më qëtë ti mu lazinë në kësi farsanel. Se une nuk e api, dhe më thonë, asë njën në për tyjnë e për këtë, dhe më thonë, nomin, dhe të voj nomin, se ka në blikim, e ka në blikim me punu për Kosovë. Po përmeni emna se e ki me regulore të programet, dhe svak. Po përmeni emna se e ki me regulore të programet e respektojnë e programin e ju. E respektojnë edhe, ku më thonë, regulisht e për qëli edhe pëse nuk kësiri shpesh. Mirë, po të regoj, zdo me përmeni emna. Po që, këtori i shëqotër dorën nga ljuhët e zhavit, jashori, edhe parafuaj që s'pohi me emën e qurë ata bashkëpunëtorë të sërbisë. Po kjo është me ndëri, për me ndëri. Është me ndëri, është me ndëri. Po, ja, është me ndëri. Fandej shumë të telefonuar dhe një ditë mbarë sepse kemi shumë dinja. Fandej shumë. Tungdung, ishi me Fadilin, dhe të shkojmë edhe me mësënë të gjësh me ngrua tjetërin që nuk është të njëjtë në zvi politike. Mësënë të gjësh me kryu një komunikim racional edhe me të tjetërin që nuk ka qenë përfitu si të nderau. Hajde që kërministin të ngojmë. Bile fjallë të mash me ngojmë. Ju më volë mirë, po. Edhe nomen tjetër shefja grupit parlamentari kishë pa më shohë sërbisht me Slavë Kostimiqin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Lart, Haxhi Krasniqi. Hajde, Haxhi Patrioti, se kejtëve Patriota, du mjë thonë, për mështë bujë mund. Ja, mune, qëre, vepra dë bënë Patriot, se au, këje Patriot, mas shumë t'ju kanë thonë shpionave. Qka, tash mësitë o mund, tash... Aj, mu, Haxhi... A me koordinim apo koordinim, bërbur? Me koordinim e koordinim thukë të ngu shefi. Edhe i thukë të bile. Po kush jam shtë i rrungën, Hashimi, Ramushi, dhe këta tjertë. Ja. I bërë dosta për pora, edhe janë janë ty në të gatshëm. Qërë rrungën e kjeqe. Po mëse për asfaltë të bëjnë një mërë meritat, jam kim pashtru asfaltin, jam kim pashtru shtetin. Po dhe kontaktet me listën sebe jam kanë lëmë. Rrugën e keqe, ja, kontaktet i kanë marë personale, këta i kanë marë gjithë kush për veti. Aty nuk, qëre, nuk mund është më thirë asë ti, asë son, asë ku kush në amën të babës. Të lumë të krahë jëtë edhe i jytje jemi. Ska na më marë, ja, ka thonë baba, i që ti, ka thonë baba. Ti. Baba, Albini? A ku, për kam për alë dëmë baba? Albini, unë prame, dje kom ledzu këtë pjesën e tretë të Albinit, në përgjime të Albinit. Ajo kon loj shahit,
ajo kon punëtori atin, ajo duhet më bëqë ati dhataj. Ja shkojmë zjedhje, ja me votu, trustin, ja shkojmë zjedhje, theke. Po. Kjo marri, bre, është. Për zotër, kjo marri e shekullit. Thamë, kjo, këto përzime kanë të regu si në koshtrati ndaj shtetit. Kjo është rati edhe ndaj kombit, ndaj luftës, ndaj gjakut. Cila, bre, cila është rati? Që kjo? Pa ja, pas ka një sejë se kretë kanë bërë skëndohë se tafër të amenistën se dhe me një dhe në dojqishën. Me i thonë, me i thonë, radojqishët, minimu, mi shkel luftetartë, veterante luftës, mërë kretë bre, 60.000 ko kanë hojna, 60.000 ko kanë kriminella, 60.000 kretë, asë njësë ko ka i regullët. Për një plumë bërë nështë ta e ka lezë. Një plumë me kalez, aja ton i shti një thezbre, i shti një krejt. Krejt i shti një thezbre. Unë nuk e fajstoj ato, sa jo prom, ajo prom të kjo Fideoni dul, më kalon pa gjumë, dul u bo Luanesh, Dardanije, hama me të bo, më falë shpreje. Shkoj, më ta marë menja si shote galicë u bo. Po, realiteti këjtë tjetër gjartë. Mirë, a duhet me u shkansu një mërë sa kusari Lila, apo duhet me ndërrejse Albin Kurti si kërëministë? E përkrahi Albin Kurtin, kom thonë, e përkrahi aksionet veri, e du nusën Prishtinë. Aha. Je e nisi nusën për Kralevë. E tash këta. Talibonësat, letë shkojnë, letë, a dojnë më shku, tash me bodasë për atje. Ja, a që, më snajquj, të ribonë, sa, t'jemi t'kujteshëm gjuhën. Pasha zotën, Luar, t'jesh koherent, o t'jesh i arsyshëm, më kritikën që bënë. Për zotën, Luar, pëm vjen fështirë për i dove, i këqësh asë në parlament do, më ka befasu nga një Krasniqi, edhe Hidejet Kaloshi, s'kom besu, qka drejt që i ka gjithë, qfarë se hirë ju ka bon, nuk e di. Ata dy bërë kom menu, si dalin edhe thonë, që kjo në grupë me mu ma kur, vetëm, jëmë befasu. Tanë ato të zeza mu folë, mërën kohët ma i keqë që bre, të radhëti, 10 ditë le të takon radioqishin Ramush Haradinaj jam i bindu 100% që Ramush Haradinaj Kosovën se të rathen nuk e të rathen nuk e ka bërën gjak me bëna të rathi se ka dhonë gjak ka dhonë vlazën ka dhonë shok vetëm para një jave. A të ngojmë Albin Kurtin se diçka qenë kamerosën? O, vëlloj, heqë më se ngova në fillim. Po, aty, ata e në qiqona që e ngojnë se e kësha bloku, se kësha lënë ma një fjallë me morë kush në parlament Kosovës. A të mandej shumë për telefonarëve, që shumë dhëmë. Falënderit dhe juve, më të mira. Ka qenë qeveritë më hershme, ky krye kriminal, alo, përshëndetje, nuk lojnë linja ta së në njënë. Shumë gjatë ndë, mëre, shumë gjatë ndë. 5 minuta, 4 minuta më njaftën. Se taj përshko dhe kohë, lovjem. Po linin te me herë. Po linin, fëtën tim. E, mimoza kosori, që ndodhi qaja, nuk është edhe që bonë është edhe fërte modhe, po këta ta është... Këta ta është dojnë mja këthy për shambull që kur këta që i ndollë para një kua kujtojt dhe a kjo e dem grabuvë si medikonin që i pa qipë për këndër. E ta ta është në gjashur dhe shë mimoza ka fol me shko. A mo nuk o konë mirë diçka, adin. Po për mendimin tem që ta është duhet me lëzuku shumë pëse ka ndodhë kjo pëse mi përmen veteran të lutës me shko në të konë. Tu kom një përmen me dikonin të atotit, për shavull.
e nuk pyetet, nuk pyetet shko për veterani lutës, ai çaj ka luftu për shtetin e Kosovës. Shkojmë te parlamenti, dramë vërtet, rrahje. 19 shkurt 2021. 5 ditë pas fitimit. Ai mos ama kes. Shkojmë, ju lutem, vetëm pak në një linjë mos fali. Shetsi ju lutem, ne kemi fituar zgjedhjet me 438.000 vota me datën 14 shkurt 2021. 5 ditë më vonë ishë qeveria, para se të bëhmi në qeveri, është hequr fletë arrestin ndaj këti kryekriminali. Kur kanë qenë qeverit e më hershme, ky kryekriminal ka qenë në mitra. Nalu bre! Kontributi jonë është që është në hotelin Kopavnik. Zonja Musliu, ju lutem. Në anën tjetër të Kufirit. Po pëndërprin. Në anën e Serbis, pra. Ky ju ndëgja juve, derin fund. Mëte. Nuk ka votim. Nuk ka votim. Qetësi, ju lutem. Është bërë në kuvendin e Republikës, e që ka qenë kriminal, e ne nuk e kemi kundërshtuar edhe denoncuar. Ju lutem policia brenda kuvendit. Shmenduri e bob, katastrof. Për sigurinë le ta vazhdojmë punën e ty. Kjo nuk është e hershme më spore, për mendimin tim. Të jepni hapsin shkohët, me nësëmu ma shumë, po këta thëjë për vendet. Pesmak, bashkim. U bo. Kjo është pamja e vërtet, miqtë e dashur. Nuk e di se cili mund tjetë mendimi juaj, këto e në pamje të drejtë për drejta që ndodhin nga kuvendi i Republikës së Kosovës. Këto e në pamje të cilat vetë sa i pamë që ka ndodhur në kohë reale në kuvendin ku njerëzit i kemi dërguar për ligje për të asiguruar të armën e sigurt e sjellin gjendjen këtu që të qesh e tërë bota me ne si Kosovë. Ganimet e Musliu thuhet nga raportet e para që është inicusja dhe sulmusja. Apo aja që e soli. Për leshje në kuvendin e Kosovës, rahje, sulm, shihen duke goditur e kur janë Muratin, ministrin, ja pra, kja është pamja. Mbrojtësi, sigurisht të mbrojtja afërt. Shkojmë e linjën e radhës, komentimin e radhës, të shojmë se që ka mendojnë shqiptarët. Pra, kja është me dërëtet interesante. Për skeqi, për së mrapshti. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, si e Hamdi Shartari? Po, nuk e mirë vëzhova, këm flejtë mirë, se era drejtë që të ju, në stoku Chanel, që apo që tash nuk jam mirë. Pse? Hajtë, qka të thamë? Nuk po muna me fotash për temën, në fillim, më the po që tash.
e erdhë koha me rëmbyje pushtetin, me bot diktatur, për me rëzu pushtetin, si kur për parën që kam bon në shtetet komuniste që në vrajën në prejën, më numër me marë pushtetin me zërë, revolucion. Kjo është revolucion i opozitës. Nuk e di pse, pse paska folë mimoza sërbisht, shqyrë që edin sërbishten, edin njënglishten, edin gjermanishten, edin suedishten, e jove shqipen, e ato të belbue, e shqipen, atë shqipen e vjetër, si kurën e që e flasë. Qa ka folë? Nuk ka folë kur, që ka onë ramush është hajnë, është hajnë. Një para folë së thangë nuk o të rato. Kush në va qakurin? Ja. Kush në va qakurin? Kush në va qakurin për më ullë kryeministrit 7 mujë? Ramush Haradina e dha se unë se këmë vonë. Unë im kom protest kundra bashkë me ta një herë, po a i për pare, e për patë pozitë, mu më në rrugë, e vetë edhe qakurin edhe pjesën më të mirë të Kosovës. Kush? Kush e boni gjatë pasuni? Kush i ka fabrikat? Jo, vetëm veri me radoj shqicin, po i ka në Sërbi. Kush? Una? Unë në Sërbi s'kom kurgju. Unë në Sërbi kaloj as benzin nuk qes. E aji shkon rrën me ta. Kush? Kush është kë lushtaku? Qka? A ka blet tuk? Nërsy i thot. Drenica o kalë ke flok, qatë dit a i bëjke pazar me blet tuk. Kush, se aje ka ditë që aje pështonë, ato se gjonë. Kush, kush për i bëqë të, Ganimete Musliu, që e ka motrën, jashtë, rejët me të rejë ambasadorin e Kosovës, në pronsë në Gjermënia, ku ke, ku harrova. Kush, që kush janë këta? Këtu s'ka shtetë, se këtu është dashtë mi apo së kura jemi që e përmeni gjithë. Këtë popër dëndë qashtu, deri sa të vedisohet të dinë kur është bëllë. Tejt kulturohet, të zvedisohet, që këshërtësh. Qëka të thëmë kësaj? Së më shka flasë. E ata parafolësit, ata pëdëkistat, e hajnat, kriminellët, unë e përkrahi pa kurgjën, së është një ka uze, jam e drejtë për këtë shtetë. Ata e përkrahi një hajnë, një kriminell, një traktor, që ka dhonë veriun, dhonë ujmonin, dhonë trepshin, dhonë gjithë shka. Qka? Po rezikohaj na vetë nga vetja jondja, jetë pa që falë gjendje jemi orë, do më dhonë. Me i gjojmë... Ja po më dhonë. Me i gjojmë do më dhonë... Anëmisht, kriminellet më folë një orë zemën, hamdi. Atat porë që ashtu, tatë dytë që ashtu, do më dhonë, na jemi të njëjtit. Po, interrumpo. Mërgim Lushtaku i hedhi ujë kryeministrit, pastaj fillua në sulmet, sigurisht policia, mbrojtja afërt, ka sen që ka rabua në asë. Ata, vetëm me dhunë, po tishkjo, po, a dhikë, une vetëm... Dhe të kësë kemi lajmin e fundit që kanë sulmuar, une do të kësha përpro. Kryeministin Kuti, Hekuran Muratin, po, gjithë shka do të djetë në kore ali. Po, po, une do të kësha përkra sot opozitën, po tishtë një shka për që është i komptarët, të ishbona e pazarë në kuvend, po të ishbona të shqitja e veriut, po të ishbona tërhikja e veriut me policisë për shamu totale ose me lëshu veriun, e do të kësha, të kësha bërë opozita që ta sot, do të kësha përkra une sot opozitën. Këta e bojnë për kundra zi. Pazarët e tyne që i kanë po që 23 vjetë, prej para luftë e në këto pazarë, ojë ndërru me këmë thonë Shqip 11.000 herë. Këto pazarë i kanë po para luftë, jenë hinë luftë, kush qka me marë, qka me bojë, qysh me përfundu kje punë. Kjo sytë jenë me pamërë, pa shihni, a ledzani, a kini ledzani. Unë muna me lezu, edhe vehtën, edhe po sot pazarë, më falë, edhe dikant që krejtë kondra meje. Po me analizu i treti, duhet me analizu, prapsht, se nuk dim na, e për ata që zdim, është dasht me konaj që që i ke grushti në altat herë. Halo, e bilera një pes decenje me konë, i nështë ishme disu këtë popullë. Shqa, për çka, pëse shtrinë sovranitet, pëse më thua hajnë që i kun vijet dhe qa ka thonë në moza kusari, s'ka thonë kurgjë, ka thonë qa e qka është. Sen nuk ka thonë. Po pse me në slatë të simi që në bramdi, mësë arsjeta brez që të farë punë nëse së shërë mërë simi. Po mi e pse nuk e din simi që e vëshishje, dashishje, dreshje i biri, që këta e në hajnë e në tratorë, a nuk për i shohin televizion kuventa, a nuk rrim me ta, nuk hane pin me ta. Pa lemëre. Lemëre që mësë më thuj. Mësë më thuj që të bëjt i shka kesh. Ja thuma që mësë më thuj. Po kejtë na për edhim këtë farë pjese. Na jemi të edhit krejtë se cili për edhim. Po pse me të? Pse me u diskutu me të?
Pse ka, ai shefi grupit parlamentar, kur flet me shefat e grupit parlamentar të opozitës, edhe ajo është një. Pazar s'ka bo, nuk ka shit, nuk ka ble, nuk ka unë teritor, nuk ka bo kërfar biznisi. Hajde me votu këto, se këta ja kanë mundësu e këta, jo, po ata tjertë, latisarja, kushe ka bo atë kushtetu. Që am vje tërp me përmenë, kushtetu të fleshtu kja. Më vje keq që kam shti 4% ishin me bo ma shumë se 96% ishin. Problemi që ndërën se apo rezikojmë, dhe ma thell ki hinë kësaj pune ne me zveti. Dhe apo ndikojmë faktorët e jashtëm që të na përqajnë dhe i në këtë masa ne të asullimojmë një tjetër në parlament. Në rrezik jemi gjithsa të ki bashkëpunëtorët, argat e fuqishit, parlamente, në pozitën, në pushtetën, në kuvende, ku t'i ki është, në komuna, gjithmonë në rrezik je. Se pa thonë e kena një kësërbin, ko është pëhot jena shlirue, e këmë thonë se jena shlirue, gjithmonë jë këmë thonë. Nuk jena shliru burë, nuk jemi shtetë. Se në shtetë e në liri nuk bonë që të thëmë, nuk thëllëmën shtetën për me mbrojtë fuqishin. Nuk. Ue, mërë vlaja, mëna nuk e di, unë nuk e di. Eshte e Muhammed Avdiaj që thotë, Hekuroni filloj me i radio shtaku t'i pari. Pa ja, mërë, nuk e pash. Jënë pamën nga tjetra pjesë, Muhammed Avdiaj. Po, ata, po, nuk e di qka atër, atër nuk e di qka i thojnë kësaj pune, po, shpresojmë që as nuk është Hekurani e as Lushtaku, sepse kjo është sken e të mërshme me upane për të menin. Krejt tërsharme, krejt luftat e bluftat e armi athmine tonë, e armi athmon. Krejt luftat e vrasjet e këtë e mbo, gratja ka njësë. Për lemre, po është mëllin, zëtë për mëse për mëse mështë me thonë një fjallë që e të vjetës e për një marrë me thonë, po ofendohë njerëzit. Orë një orë që e ke mjëll me lëp, o ndërum, një orë që e ke mjëll me lëp, a e bereshet s'ka po kur, për lekit pun. Ka u do të me kom e livruhe, ka li. Për lemre, kitë pun, po është zëtë, atëm të linjim në kuvend, kam votu njerëzit, për lemret. Situatë jo e keqe, pandej shumë për të vëndatët. E keqe është, ju përshëndet ju. Ishim me Hamdi Shartarin e përshëndesim dhe vazh zoti të mushet men këj popull, edhe këta deputet e këta qeveritarë të bashkohen se qështu faqja zezë nuk në vynë gjo as Liria, as në vynë gjo Kosova, as në vynë gjo këj vend. Sepse, mja njësë mi frigu fmit për para televizorit, ata ndoshta që jenë të prit me nëzirë dhe i ligjë për të ardhme në tyne, e ju me urre, Maria ka një emër. One po flasë si njëri i këti vendi. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë se edhe përshëndetje. Bedriu. Mirë se edhe. Ju përshëndes. Ju përshëndes, Bedriu. Këtë skenë që jam të pa, kjo është më tardë turpë. Më tardë turpë, po këto e bojnë në dëvërtet njërës të pa ditën, njërës të pa turpë. Kjo skin është më tardë turpë, më qajtë gjithë Shqiptaria, ka është e mësë do më keqë për neve, po fatë këtësi e ma dhe është që me përfaqësue popullin që ju jepet vota. Jo më vjen keq, po së është më tardhë keq të veç shia fizionimin ganimetit. Këqyrat grysin që ka gry që qënë dorej në vlad vet aty që qënë dorej është më tardhë turp. Unë për veti nuk është tjetër gjove që më thanë, lumion që jam shqiptarve që mjërt na, kush është të nadhëheq, e të lumët na që në patarë që kje qeveri që nisim i qita, e jo mi afshi gojen ati gjakun me dorë, po ati mi alyme me diçkat keq, ati që nisi këtë terror aty, më tardhë keq, une nuk është, jashtë në Rusije, në Serbije, gjithë kun po bohan, po të në puplion, së shdashtë më bo kjo, ja, nuk ke nevoj, vazhdo, puna, kofshi zoti fito, edhe qeveris, po jënë pësu të gry, o lartë jënë pësu të gry, edhe tash së kaj vetë kush, nuk mund të i qyre, as kom non shkin, as gjyshës shkin, as tërgjyshë,
kom shqiptar, po na i kem vllaznit ton që janë tash fatkeqësisht asimilum në Sanxhak që na flasin atë gjuhë. Po i kemi kroat, që i kemi miq, edhe ata janë asimilum pe neve, që s'kemi çare pa e fola gjuhë. Edhe ajo e ka pas detyrë shtëpiake. Moza Kusari ka pas detyrë shtëpie për me krya detyrë shtëpie. Ata janë shku, janë shit, me ta ka mës, asa ju ka dasht me krya detyrë që fatkeqësisht po na gjinën ai popull i mrapsht ai popull vras që po na gjinët në shtetin tonë, në tokën tonë. Sa ditë që ka shkel koma slave në Evropë, ka shkatru e ka djeg. Ashtë më tarë turp t'i shveç këqyre e qatë ganimetën, qatë nuk kjetër gjosë shenë, veç në gjdo emision e shenë, i shenë reagimet e saj që më kishar turp, po ajo s'ka turp, sa ajo më pas turp si shdole aty. Ajo është që i bon gjacet, femën që i bon gjacet është ajo. E më s'flasim këta lushtakt, e kanë mble krejt botën anë i preke. Më s'flasim për emrat përveshëm, jemi të për... Vjen keq, veç, kur e bon një djali ri, e është në parlament një djali ri, e që nuk e dija ka shkolla, s'ka shkolla në i grim, kur e bën e që të rejt, po më mra brez duhet me që dorën vlau tënë, që ju marun të shkret të luftu ku në rëshkaft në veri e në djok, e që shme pa në mërgjimtarët e shqiptarët aty të ardhme në Kosovës, kur e shohim, më vjen tërpë shqyqyr që si pa ta fmin këtu me pa, nuk, po e shohin se ata janë njërës që... Në vlau që aqë beson një se që mendoj i kja pun? Kjo është më tartë keqa beson lërë që ma kisha dasht më konë bjesht i stogut e aty ku dahet ma lezin bjesht këtun, ma lezin me neve në bjesht se sa fjale vjetër është kjo Ruselia nuk e di, halas ku mujtë mja gjithë atemen, më dale mu piskat një herë më thonë, o, ku je hej pari jonë? Njërës, kjo është, më tardhë, keq, a zdi që shmunët më dalaj nesën për element, aje, se ma ta paftyr dalin, vjen keq për jati albinit e... Zotë i hajë po, o kryft me që kaq e... Zosh, zotë i kryft... Animiku i vetë shqiptarve janë vetë shqiptarve. O, këta, që kanë thonë më të iruna zëtë zingjini tri... Këta janë zingjin atrit, ka pas njerë që jo la me tamel kër i ka bada sena. Zingjin i rikë... Falej shumë për telefonatën, bedri, miru da vërë. Gjdo të mirë le artë, të lutën fësat munësh, ki kujdes, fëll se je për më nadhonë, e më nabashku. Gjëcili do që të fletë marzira aty, thuj të lutën, zdu marzira. A munësh sa e fletë një fjallë të keqe, fëllë një fjallë të mirë. Fole se këj kom dën fjallë të mira, këj kom dën dashni, se marun pa dashni, të në onë, të në jetë pa dashni, të në shkel një onë, të në shkel, tjetëri tash dulë, më në shkel edhe tëndë. Mej, që shpirti për ditë më thotë marë në shpiteme në vendlindje teme me fmi, i kom shkollu për mu këthy e mu jetu e mu punu aty, vajzat që a thujnë, alas më kanë gjithë fatë, po dhe është zote gjojnë fatin, sa ma shpejtë se shkolla ti kanë kry, po ka jetë në duhet me thonë babi më se mërë të atjetë, se nuk je që ka mërë, që ka do më martit, hata jënë të mësu më grybre, lartë, në vjenë keqë, do të mirë lartë, i bëj, i bëj, lajmi fundit thotë që mërgim lushtakun e gju, momenti kur mërgim lushtakun e gjuan me uj kurtin, e besnik bislimi e gjuan me shishet deputetin e PDK-s. Pra, edhe besnik bislimi përshijet në këtë pjesë. Pra, aj u mundu me gjujt me uj, aj e ka gjujt me shishet. Faqë që ja gal me o besnik bislimi, faqë që ja gal me edhe ty mërgim lushtaku, faqë që ja gal me për gjithë ju që na siguroni këso pamje, faqe u dzeza me parat tona që me djerës e minë zi i fitojmë për me javë e pagat juve. Faqe a galme. Na që një sërbim. Ano, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erë dhe bahëtir. O, mirë se gjeta e ndëruar e i respektuari i paharushme e i të gjushme. Fëndej shumë, po si jesot? Mirë, marem.
Apo në parlamentin, apo e shef parlamentin? Më prish kryet, më prish menja, më halakat menja, më vinë ti zemra. Se një njeri kanë thonë të leshtë, pyka e drunit vetë e shkyen pyken e drunin e vetë. Ne jemi një popull që nuk kuptojmë veç ke kuptojmë paren, për njerëzim është parja gjithçka. Ta pe që ka filluar ky parlament, ka njeri që është deputet, her minister, her zavens minister, her deputet, her çka duesh. A thua kë popull nuk pashka njerëz, po kë kë ka veç që ta njerëz, kë kanë njerëz që po muj kanë me konë deputet, e tjetër kush po muj kanë me konë deputet, ka 5-6 herë, pe që ka fillu deputeti me konë deputet kuvendit. A thue, nuk pashka që ko kanë kuadër deficitara, kanë bo miliona të arveç që ishë më rejnë në një vjetës, kanë tjetër punë. Nuk ju dhenë për popullë. Kjo marria në sytë botës që në kalon një jeshi ashtë fliqtë, ashtë ma njerëzore, ashtë pa kur për zishysh me thonë matë poshtër. Gjenë rrasë pare, i kanë ka 5-6.000 euro në mujtë, kanë vjetë sa kanë mujtë, unë e di njerë që është profesor në universitetin e fakultetit mjekësisë, një regjistrim që e ka bo 10.000 euro i ka marë. Edhe di kush është, po s'du me kalzu. E pe që i ka fillu parlament, ja është parlament e gjithkun. E kjo marria jonë që i kalzojmë botë e shfar njerës jemë, se me na desh, di kush kur na se dojmë njën i tjetërin. Apo më dëgjanë? Po, fandej shumë patir për opinionin të uaj. Ju urej gjithat mirat për kitë emision, o jena prekë, sa të beso që jena prekë, s'po dija s'kom koment. Ti andej e unë këndej, e gjithë shqiptarët sigurisht që ndjenjë të njëjtën gjë. Kushdo që i ka iniciuar dhe e ka krijuar këtë skenë duhet të përgjigjet. Nuk keni kërë i bajt vagabëndët, qofshin nga pushteti e qofshin nga opozita në parlament. Kanë në rrugë tjera për mi ziru të lashët, nëse kanë të lashët në zveti. Po jo aty ku duhet të sigurohet e ardhmja e fëmijëve tonë, e ardhmja e jonë si shumëtarë të këtive. E shëndet, e lumëturi, vazhdoje se i e burë i fortë. Fande shumë, miru da gofshim, ishim me Batirin. Shkojmë me linja matë shkurta regjia, nëse është e mundshme. Shkojmë me mendimet të tjera, pra... Të cilat i presim kemi? Alo! Përshëndetje! Po përshëndetje, Loas, që ajo mirë. E, gjallja më zëma kesh 4 së fale, për mendimin tem. Marri e Zotit. Mirë. Marri e Zotit. Ta tash për dojnë më hakmarë, sikur e kja prakante që patë kompë të kaja edhe dikusi që Adam Glagosi, pashta për këshyren... E kemi tjetër të temë është aja për ty. A jemi me temën tjetër që jemi duke disudu. Pa i saj përket, a i moza kosari, nëse nuk ka... Se ka bot hesh me ato mirë, po që kam i bot ash? Duhet me t'i kone me folë, po jo bas me shkom i kalzue për veterant e luftës. E ato nuk e di, nuk kam komend për ta shumë, po që keshë ndodhe që ta është kjo nuk ashtë e mirë. Po me ndimin dhe, po të ta është dojnë me marë së tu, gjoja se që ka bërë me ndodhe që asë një moza kosori, hadë të rëzojnë me herë. Fëndej shumë bashkim. Nuk shumë, falimin dhe të përpër. Dëmë dhe mirë të gofshim, ishim e bashkimin.
E përshëndesim çdo telefonues që ujnë. Që e gjenë kohën edhe me shprej mendimet. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, afrimin nga Amerika. Alo, afrimi ju se edhe, si e? Mirë, ju si po kalëni. Ne jemi shumë bukur. E, loj bukur s'po duket në Kosovë. Atje mu që dit njeri, luartë mu më vjenë keqë për këto sene që po ndodhin, po kjo është arsyeja pse kur shqiptarët prej mas lufte tek nena, nuk u dosht me hi negociata me sërb, se nuk ju në kontë pregatit për veti, me morë negociata ndërmjet veti, e jo mo me hi e ti me një agresur, me një njeri negociata, që historikisht ajë 100 vjetë para te u konë me politika, po kuptën, e sërb që 24 vjetë kanë mbjell kësi gjëra që mi mishtish shqiptartë nërmjet veti, kanë mbjell, kapak, tash kanë fillu e me dolla, po kuptën, e ti tash ti po shkajte kusori lila, mere me men, kjo është që e pata përmena tërë që po thirën ka kry shkull në Amerikë, e është i meqëm, është e meqëm se ka kry shkullë në Amerika, po kuptën me nujnë që vjen në Amerikë, e merë një diplumë, edhe shkën thire që jëmë në i meqëm, më takën mu e pozita se këm kry shkullë në Amerikë, si mi që i keqë, që e ka kry e fakultetin Beograda Nisha, ku e ka kry në Sërbi, ja bën shahmat, kryetore shefës, drupit parlamentor të Kosovë, vetëvendosjes në parlament. Mere me mend, ti do me thonë, ai fakulteti i tina, ai sërbis ma i fërt për del se fakulteti që ai edukimin e ka morë në Amerikë. Po qysh maspori, ai dhët mu hjek prej pozite që e ka përdur institucionin e Kosovës, edhe se telefoni është ati institucionit, është i popullit, taks paguzve, a i ven është i taks paguzve, zyrje e sojna, nuk është e vetëvendosjes, ase lila kusorit, po ata kanë morë vesh në menagjim, sot jënë pozit. E a ju do shtë me dhonë vetë dërhije që mu bu, që shdohet me konjeri, politikoni, në tërkomtor, sa ta thirën jena demokracije, jena përparimtore, evropiane, krejt, në Evropa për në Amerikë, a i kishë dhonë dërhije që me një herë të nesërmën, edhe nuk ishin shku e deri që të që pëndodhin sëtë në parlament. Po krejt e dojnë pozitën, krejt e dojnë rrugat e majme, udhëtimet, fluturimet, hotelet, pagesa që jafë pagujnë, jashtë rrugë, influencen, krejt e duin shqiptorët ato. E ajo, mere me men, një simi që i keqe, Radojqicin aje ka posë që atë përpora, aje fëllke para Radojqicit, kje e vetë kiku e Radojqicit, a që është ka, saj që atë e ka posë para veti ato, bëshin aje gore, aje dominoj kësimi i që e dominoj kë biseden. Do me dhonë kjesu kun asë e pregatit me full, asë me simi që asë me bimi që asë me kërkën, aje dominoj kë biseden, edhe kjo veç i shkëj ke për huja i thëj ke Kosova me të hikja, e me adin ti që ish kur gjë hiq, apo u të zdiki me mbruj shtetin e vetë një aspjegu pëse nuk është me të hi, edhe ajo dhëtë më të rjekë, tane për mes asoj, ligji që u thy tjetër protokulli, qysh e len ti të listë sërbe, më të hi ty në zyre, më të orë ty në zyre, më të kërcnue, që thejke më ka kërcnue, e ti qa që meqme, mës me lajmruhe akin e ata inspektorat e kush e bujnë jetime këto për kërcnime, edhe më qitën që shu kërcnu, mi shfrydzu këtë senën benefitonin, apo kuptën, e aje e qita pej zyres se më kërcnu, po ku e din aje që si ka shkuaj në zyre e ja kalonën ato që ndigjën zyren, jam ndigjën ato pa kur farë kontrol, as nuk e ka posën njerin që të të mu thirë në këtë rost e thirë njerin për kacë që vjen edhe është prezent në zyre, e në qizuhet piseta, e krej që nesër mës me dollën fjole krej. Kjo u doshtë mja në qizu pisetën si miqit,
E jesë i mi që i kësojna, po kuptën që është ti me nënë sëtë, që ti po full me sërb. Po full me një sërb, ti me gru sëtë kur full, do shmu rruj qa po full, se ti në qizën bëvakia, gruja ju, të që nesër kur të në prishesh me të, ta qëtë në gjyës, dhe qërë që është, umë ka thonë burre, më ka kërcnu e po du me amor kejt pasunin se më takën. E ajo me sërb po full, atë pa amor pa e në qizu, pa e thirë njerës për ka caki, me mor pjesë aki, jam e andigjue bisedën, edhe më jak lyp numrin e telefonit si mi që të i kujit për lajmëruhet, e mi shku të zyrja gjatë bisedës, me rujt atë kur të shdollera dhe qiqi prej zyrës tina që u konë prezent. Apo këpëtën saj fëlken atë mënyrën e tunit që ato e ka posë zyre për bol vete, tu këqyrë nërmjet vete, tu kesh nërmjet vete, ka e manipulation mimozal kusori. Ajo është katastrofë, ajo doshtë me më hjek vetë, po që si hjek këtë vetë, u doshtën kryeministri. Po që se hjek kryeministri, atërja pa shojrin se pas ka diteve kryeministri, apo këpëtën. E kjetë tjetë rasët që ndodhi me ujë, që shmë rëgjuhet kryeministri në shtetit me ujë, pa ta ka mujtë me konë heloma, kiselina, ka mujtë me konë substonë që dëmëtën kryeministri, nuk e di njërë, kush jetës, njënë që jetin në parlamentun e nuk një, në Amerikti për sullum taj kryeministri t'i hanë për të përjeqëm, që shmunët me sullmu, po për normal, këtu Ronald Reaganin kër ka provu e me vëroje, i tynev që ka punu e trupruje, pjesë trupruje që u konën e krejt, e ka hongër bërë të përjeqëm, s'ditane e ka në lëshu masanejmë do këtë mas 30 vjetë, a 40 vjetë që mas 40 vjetë që u shpolë që jë me men i mire, krejt s'di e patën lëshu me asene. E këtu e sulmën kryeministrin Kosovë, edhe pritët, ndodhin këtë sene, nesër del që kryeministri u konën fajtur tash, që aje ka sulmu me uja, po këpëtën, aje kur nuk është, du të më bu popli, du të më që në kom, më vedisu, edhe mi që krejt të shpia, mëre krejt me vetë vendusje, me këta e me ata, po edhe vetë vendusja ka bu gabime, a bëshin pen atat vetë vendusjes, që në konë istmojla e, që në konë më liqa e, a boza e krejt, ata i dullin krejt, i dullin tash folin kundrej partijës që kanë hongër rrugë, e kanë buhemen me ta dollin folin kundrej tyne. Qashtu jenë shqiptarë, që shfrytëzën sot punët më të shfrytëzue, kur nuk o interes prej tije, shkën të tjetre folin kundrej tije, se qashtu është historia juna, po kuptën. E këta, kur dujnë me mbulu e vetën, që du dalaveret e tyne, telefonota që telefonota, e ke po, e ke këtu një senë. Gjithë shkujnë të ajo, ti istat, ku ish komunistat, ajo kjo, se kopë dhëtë me gjuti kënë fojnë para 34 vjetë, unë ndryshu e komunizmi karo para 30 kusur vjetë, pejtë aftë e nëntë se tek njëna, e kopën atje shkujnë të masë, nuk shkujnë për para, se dhëtë me agju fojnë dikujnë atjetër. Sko ato e që asë një komunist nuk jenë, kejtë ta ju norë mas luftës jenë, gjenerote ri, si kur une, kur ju rritën e ju mbua, si une, se këm dita asë që ashtë komunizmi, apo këpëtën, se ju më konë fmi, ju më konë i vëgël, ju më konë në e bebi, ju më konë shtratë. E ata nesër më bua diçka të thunë këj komunist është, apo këpëtën, se kur si kënë venën, se nuk konë fokte, nuk mujnë me fokte, me gjëra tjera, me shfoqë vetën, me nëqurin e vetë, po me akuza, me rena, me qisi dalavere. Ajo kusori lila ajo dhëtë me dhonë dërheqë, se ato majkeqë, nisime që i keqë, mere me mena së radojqiqë, për si mi që e ka qitë, ajo më stojnë e ka qitë në kurës, nga ka traftue, për ti qka po breta, a më dhonën karamela me hongëra, qka? Pa i normal e ko qatë të tyrë, ty e më mashtru, më të nëzjerë fjollë, ata ja qesin dërkomtorve këtu inqizime, thujnë, ta njëve për në akuzojnë për grupe terroriste, për këtu e për ato, që e shifja... Pëndej shumë për telefonate, një ditë më barë. Falinderit, Lord, ditë në një. Tungë, miru të kofshim, ishim e afrimi në shtetë bashkuat Amerikës. Shkojmë me një linje tjetër, do t'jemi dhej në ora 12.30, me ishte dashën,
duke komentuar këto pjesë, të cilat pra i pam gjatë kohës live sa ishim dhe jemi aktualisht. Dhe sigurisht që i kemi edhe reagimet e deputetëve, është Gjavit Haliti nga PDK dhe nga Kuvendi thot e turpshme, nuk është dashur të krijohet kjo situatë nga asnjëra palë. Kështu ka thënë deputeti i PDK-s që e quajti i të turpshme rrahjen e Kuvendit të Kosovës. Haliti tha se situata nuk është dashur të vijë deri në pikë nga asnjëra palë. Pra një situatë që konsiderohet e panevojshme që u dash të ndodh aty. Nga akuzat e fyre drejt e rrahja, ministria e deputet ngujohen në kuvend, pritet policia. Pra ky është edhe lajmi i fundit. Alo, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Kush paraqitet? Paraqitet Kadriu nga Zvicra. Mirë se erdhe, Kadri Smali. Përshëndetje, desha vetëm të shprej një indignat të thot të thellë me këtë që ndodhi në kuvend. Ta keni parasysh për shembull se tërmër gata shqiptare me sy e veshën, do thot në Kosovë, është duke përcjellë ngjarjet. Edhe unë po baj ftesë publike që Albin Kurti ta shpërndaj parlamentin, edhe gjysma e kriminalëve që sulmojnë të dalin nga parlament aty, edhe organizatat që sulmojnë këtë mënyrë të shpanë organizata terroriste. Pa marrë parasysh është PDK, LDK apo për shembull AK-ja. Deri kur për shembull duhet të dëroj populli? Pikërisht do thot në situatën kur mës vështiri e ka do thot edhe qeveria me vendimet e saj, pasi që është duke munduar me shtri do thot ligjin, korupcionin me ndalë, po me sa më duket janë prekur ata, se ata kanë bashkëpunu pikërisht do thot me këta kriminel, edhe janë bo milionera, edhe ai sot del për shembull e sulmon do thot bashkë inteligencën që duhet me të regu shembl, edhe a del për shembull gjun me uj, edhe grushtohen aty Beçaj, edhe ky për shembull Lushtaku. Turp duhet më ardhë edhe atynve, edhe jam shumë i sigur që në zgjedhjet e arshme që shpresoj shumë shpejt të bëhen, ata nuk e kanë vendin më aty, as pragun s'ka me kalue, se këtë populli është, dhe më thonë, indignuar fell këtë, këtë mërgjimtar dhe të i kanë përcjell, edhe kjo që ka pëndodhë, kjo është, dhe më thonë, vetëm e paguar pikërisht nga kriminelet, edhe nga ata përshimë që kanë bashkëpunu, i kanë pritë në përzyre, edhe ata përshimë që kanë bashkëpunu, edhe javë kanë dalë, do thotë Albini tash, edhe rrugët ilegale, edhe dhe më thonë, do thotë bitcoinja të një nalën atje, edhe për këtë arsye tash janë qartë këta, e dinë se më do thotë kanë me humbë totalisht. Faleminderit për telefonatën nga drejtë. Ishte shkurt, edhe kjo do thotë nuk duhet të tolerohet. Unë jam do thotë shumë i sigurt edhe ftoj publikisht që Vjollca Osmani ta shpërndaj parlamentin edhe të bëjë zgjedhjet e jashtëzakonshme, edhe këta ta shohin pastaj a mund me grushtumën në parlament. Faleminderit. Tung dong miro ta kofshim. Ishim pra me Kadri Ismailin nga Zvicra. Ne do të bëjmë përpjekjet që ta marrim edhe në ndonjë linje tjetër. Kemi edhe reagime të shumta, pra e kemi përplasjen që ndodhi ndërmjet pozitës dhe opozitës në kuvend që përfundoi, ndonëse në gjithë deputetët dhe kabineti qeveritar janë në këmbë bashkë me kryeministrin Kurti, pra në Kurti janë duke qëndruar mbrojtja e tij afër dhe ministrat të bashkë me deputetët e VV-s për rreth. E ndërka që gjitha ka nisur teksa pëmban të fjalimin kryeministri Kurti, zëvendës kryeministri Besnik Bislimi e largojnë nga fëltoria pankartën zdravo të vendosur nga deputetet e Partisë Demokratike dhe Kosovës. Në atë moment shihet deputeti PDK-s Mergim Lushtaku që afrohet të fëltoria dhe lag me ujë kryeministrin Kurti dhe zëvendës ministrin Bislimi. Ky i fundit me pas shihet duke goditur me shishe në fytyrë deputetin Lushtaku. Pastaj aty janë ofruar disa prej ministrave deputet të pushtetit e të opozitës të cilët janë bërshirë në rraje. Përderisa këu i kuvendit, Gjauko Njufca ka thirrur policinë që të futet në sallë, akoma po vazhdon të mbetet pra i rrethuar nga ministra dhe mbrojtja afërt kryeministrit Kurti, i cili nuk u tremb dhe syri nuk ju tremb nga gjithë ajo që ndodhi. Pra ka dalur lëvizja vetëvendose me një postim në rrjetin social Facebook që do ta shohim pas pak, por një herë një linje telefonike. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Luat Nazmi Jusufi po lajmërojmë nga Hoka. Po, s'po dëgjohesh mirë, nuk e di pse, a mund është zo pak më shumë. Nazmi, si e? Mirë, faleminderit. A më dëgjon? Po, shumë mirë tash. Përshëndetje Luat, Nazmi ju lajmërojmë nga Hoka. Po, hajde vazhdo Nazmi, si e sot? Mirë, faleminderit. Po të them drejtën mirë, se jo mirë ku i përshuam skenat e tilla në parlamentin e Kosovës. Aty ku duhet jetë shembuj
për shumë kënë, për shumë njerëz, me atë parlament e kemi fituar me shumë sakrifica, me shumë gjak, me shumë vështërsi, e sot ata deputet të dalën të nadha një pasyur të ertë, jo vetëm para opinionet vendas, por edhe ndërkomtar, është Maria Zotit. Maria Zotit ju konsideroni, pse pëndodhin këto, kush për i nëzit to këto situata, dhe është video e fundit që foli pra, që foli Mimoza Kusaj Lila, aja që po e sjellë këtë situata një. Po, Luard, më lejo, unë përlajmërova nga zyra, herën e fundi kur lajmërova i pash disa komente, nuk më përfasojnë shumë, ne shqiptarët duhet krenohemi për njerëzit tonë që na përfasojnë anën bambotës, unë nëse dëshiron, mund atë alëshoj edhe kamerën nga zyra ime dhe të shofin ata shqiptarët që nuk ja dojnë të mire njëri tjetrit, të afrohem njëri ndaj tjetrit, ai që ka kapacitete, ai që ka njohuri, ai që është profesional, ai që na prezenton jashtë, lutemi ta përkrahemi, mos ta pengojmë, nuk e di pse kjo urrejtje, nuk e kuptoj pse kjo gjelozi, nuk e kuptoj pse kjo mos mirënjohje, edhe ndaj njerëzve tanë që janë ambasadorët më të mirë në Unionin Evropian, por edhe në shtetet e perëndimit, disi nuk po kanë përkraje, por vjen shumë keq ndaj atyne shpirtëzive që mundohen me çdo kusht shqiptarët anë kanë botës që sjesin hi syve. Mirë po këto nuk do të lejojmë, nuk do të pranojmë, për kundrazi jemi krenar që jemi shqiptar, jemi krenar që vim nga Kosova dhe jemi krenar dhe ambasar të vërtet para opinionit botëror në punët dhe përgjësi tona që i kryim. Unë punoj këtu, menageri tri reporteve 520 punëtor, janë në menagjimin tim dhe çdo ditë, çdo bisedë, çdo takim me njerëz të ti, me njerëz të huaj, e kam problemin e Kosovës, shqiptarve dhe vendit dhe vendingjes time. Do me thanë, me mendje, me shpirt, jam të kontriboj vendit tim, poplit tim, pa marë parasysh nga a ka pengesa apo jo. Ona tjetër, onë këtu në qeverinë holandese, zdi se herë kom pa mos pajtimit më dhaja, natyrisht se ka pa mos pajtimit mes opozitës dhe pozitës, kjo shumë natyrshme, mirë po kjo forma, që po paracitën në kuvendin e Kosovën sot, kam bindin se është nga ta njerë se nuk kanë edukat, mas pari komtare nuk e analizojnë mirë se çfarë mundimi ka pas poplu jënë të arri dhere të këj kuvend, na prezentojnë mënyrën më të mirë të mundshme dhe të paracitim para opinionit botëror se kem kultur, kem civilizim, e dojmë shtetin, e dojmë popullin, e dojmë kuvendin, e dojmë ligjen, por e dojmë edhe mendime tjera, mendime të ndryshme, ato është villohen, mirë po deputete tjilë, si Ganimeti Muslimë dhe Mergim Lushtatu kam bindjen se nuk e meritojnë të jenë në kuvendin e Kosovës, absolutikisht. Kosova është familiarizuar shumë në kuvendin e Kosovës, por edhe shumë institucione tjera ka arritur nepotizmi, ka arritur familiarizmi, ka arritur jo meritokracia, ka arritur përkundrazi ata njerëz që marrin diploma natën dhe kanë shpinën e fort me tendera, kanë uzurpuar pasurinë e Kosovës, pasurinë e popullit dhe jemi aty ku jemi. Ne duhet të bëjmë një profilizim të vërtet të kombit, të kuvendit, të ligjit. Ata njerëz dhe mirë fill duhet nga prezentojnë gjithandej, e jo njerëz të ardhur me nepotizum, me familiarizum, me klanizum, njerëz të fort. Sot Kosova pëzbrazet vetëm kuadër të këtyre njerëzve jo meritor që popunojnë për të mirën e vetë dhe për të keshën e popullit të unë fatkeqësisht. Fandej shumë për telefonatën. Ju lutëm, vetëm edhe pak rrëth Mimozës, e kom thënë edhe pak ma heret. Unë duat jem shumë i sinqert. Edhe nëse vla im nësh është në parlament, apo në kuvend, nëse nuk pajtojmë, do të denoncojmë njërë ma publike, së është që është atë dhe dhe kombit. Kam thënë qdo herë dhe po thëmë prapë. Bas të njërive që kom, bas të profesionet dhe përvojës, 25 vjeqare në institucionet e shtetit. A i njeri që fletë në këtë farforme duhet t'jep logari kuvendet dhe përfasuzit vetë, edhe Mimoza gjithsesi, është dashur të jetë transparente, është dashur t'i tregoj kuvendit se ka biseduar për shumë qështje rrëth qështjeve të hapura, është dashur t'jetë transparente, dhe për këtë kam bindin që ajo duhet t'ja përgjësi gjithsesi, bindja ime personale është pa marë parasyn nga cili vend vjen, nga cili parti vjen, nga cili kuvend vjen, duhet t'ja përgjësi dhe kam bindin që ajo në këtë aspekt ka rënë nga provimi.
edhe pse nuk është çështje shumë shumë e madhe, mirë po në këtë aspekt nuk ka qenë transparente, nuk është bërë raport se për çka është biseduar dhe ajo gjithsesi duhet ja llogari para 60 vetë dhe para deputetëve, por edhe para opinionit tonë. Faleminderit shumë mirë ndërrofshim. Ju uroj gjithë mirat, ju përkraj, dhe faleminderit shumë për mundësinë që na jepni. Shumë faleminderit, tungtung. Ishim pra me telefonatën e cila na solli edhe një mendim për të kaluar tutje edhe tek një telefonatë radhës. Alo, përshëndetje. Pa. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. Mirë se erdhe, kushërinë, si e? Mirë, faleminderit, ti e di mirë si e? Mirë, faleminderit, mirë. Ju si po kaloni? Mirë, është në shrat, mirë. Cili është mendimi juaj për pyetjen? Po që në gjusë po erdhe për punë e qëto, për ndigjaj po këtë temën të manë, theksën e temën se kuptova këtë të manë. Fillimisht ka të bëj me këtë pjesën e bisedave të përgjuara të Mimoza Kusari Lilas me Slavko Simiqin, ku i refet për gjithë ato gjërat prej veteranëve deri tek pra zënja në fjalë deputetëve nga PDK. Dhe njëri për tyre është komandant lufte nga qenë Kamishi, pra Bekim Haxhiu. Cili është mendimi juaj, a duhet të shkarkohet dhe a duhet të largohet nga shefja grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje nga kryeministri Kurti? E pa më dhe sot që derivoj kja situatë me përleshjen e kuvendit e Kosovës? Rahje? Pa tjetër ajo duhet më tërhek, pa tjetër, ku ajo është onë, u që kërë mësë po e luftën tonë shlemëtore, jo si kënë ministri shka kënë, po dhe kretarja Kosovë, kënë edhe ministri Albi Kurti, kënë bërë në të gjastë, duhet po në largu me njërë shumë qëtë dhe shumë stabilje. Ajo vetë duhet me si këndonë ato sëndë në dritë, ajo vetë duhet më të rejkë. Jo me dhe hekë të rejkë, po vetë duhet më të rejkë aja, si pas mendimi tamë. Po e dyta, nuk zdiën shush që vjenë turpë, farmarie pas kanë bo, po bravi i qovë, se këta kanë bërë për hatër cërve, ta është të kineon që këta kundër është ka jenë për kundër i partijës kretë, shqiptarijës që jemi na, do shumë i që asë jonë që atyën, për marrë dhe aty një qoftë që ja e për votë këtyne rrugaqë, që ja kam fliqë dhe parlament dhe në konstituat që kjo me të mungë edhe kjo marrë në qoftë. Për që, unë vetë këmë dëgju për shpartije që ti, që saj partije PDK Lidhë Demokratike, unë vetë këmë dëgju, se për përpoj e pi shkamt, ku bëjmë atë mirë, të atë sërbisi e pi votën, se sa e pi arbirit. Na jemi gjënë brapametu, na jemi gjënë trend, na jemi gjënë pa pikë karakteri. Po, jemi, është shumë e vërtet kja që për thoni se na jemi në gjendje tre vetë, dhe mjë thonë du në njëjtën ko. A minë zonë ka një, mytën të esha një një tjetën, mas tej. Po, promin të gjovë një emision, atyre në emision. Se jemi do farë dalavergjive, do farë hajdutve, edhe në këtë pjesë të komunikimit dhe deklarimit. Po, për kushërinë një jam, ku bunë këta mujtë miliardera këta, pe lukët e qedullën, me minja, me qindra, mi qëra pasunin, hino. Po, këta e kashohin, e kashohin që është nga në arsanët, që arbirin e të hecë, që është duhet në mënyrë më të mirën, a marë prasysh, bota që bota ato, jo sa janë një anë shtetë, janë kemë fitu me gjakë me mëndimit noja. Po mirë, po këta janë ka shunë, pa ardhë që ke ligje, pa hip fëqi, ligje mas pojnë që tam, janë bjullë gojnë, me di që ka pa folin parlament, me di që ka pa folin në publik, me di që ka pa folin në televizionë, me di që ka pa folin të rifra juristi, të rifra visaj që se vikë më rama, prom, vërtet, me atë farë që shukon e akijën, te i dje u konë me Albinin promë që shëvi këtë tërpë, shumë mire bunin një gazetar tjetër, se i tha, ti e konë kështu të kështu, shumë mire qitit, po që to sanë, i thash më theja, që të në kanë lëmë rapë, po më tërpë, i krejtë tërpë atë tonë kohë, se ja kemë plecu qepe në Sërbis, ta është të shkojnë të voqit që të knashe, këta i unë, gjithë demokratike, partijet demokratike, aja, kanë tërpë për atë një ave, në asim parlament, në kur një lisë se e provojmë, për shka hi, që të parlament që ka një pohi, ka kërë një për me bo luftë qërtu me më rrenë më zvetja, për me atë tjartë, atëja, vëqicit, mos t'hin parlament, ju kështë në lutë, po edhe vota më dalë, ta kam i gjithë votat, kam i mjë gjithë me ja marë votat, ta kam i dalë në pritë, në rrugë,
s'ki shans kanë me lënë Albinin kur, nëse votojmë na, ata kanë ja 10 votat. Çukur ka ndjen në çdo komune. Po ne do të thonë, bravo Jusuf, bravo Jusuf, ata si kanë votuar këta, këta idiota, po vjen keq me shprehën ato. Do të prish parlamentin ton, e vendin ton, çka kanë hek me drejt, po diç Ibrahim Rugova, diç Kosova. S'ki çka zgjat më. Faleminderit shumë kush i bën telefonat. S'ka kuptuar ndonjë aslaç, as Ramush, as kanë pas shot më afrit. Ramushin e ka hipur me pshtumë për Hage, vetë ka hipur Ibrahimi, a tha që nuk ka bërë për këtë papirë se po, gjithë si e ka bërë kryeministër Ramush Haradina Ibrahimi. E ka bërë me smequn e Hage, e ka bërë për me smequn e Hage. I ka bënim, a tha që ku konë Ibrahim Rugova asmoni, sara ka bërë të tatë me vraj Ibrahim Rugova në tonë shumë një redim. Fandej po, shumë kushërim për Ibrahim Rugova, disë Kosova, më zëma kesh për një, kushërin të përshëndes, në ishana dhe shashim Kosovë, ku të të vijë kësmet. Fandej shumë, mirë se veni, fandej shumë. Ishim me Zizën, kushërinën nga Zvizra, për të kaluar tutje edhe tek një linje tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, i ndërruj Luan, përshëndes ty s'pare dhe gjithë stafën juaj, u këdo da këtë përmirin të ka Gjermania. Mirë se edhe u kësie sot? Që, mirë, me thonë, po, qka po shopë, vë du të me thonë mirë. Cili është mendimi juaj për këtë ditë që na doli? A përshë, ku tjetër i për drejt, tjetër komentu një pytje, del kërset boksi, du të mudar tjetër ka? Oj, është, mas mendimi e tim, se ke pytje me popër me moza Kosoj, Lila, për që ka ndoj së në parlament, kjo është e pritne, se këtë në parlament e Kosovës, një tjetë se malë, në mund patis, ledekes, pedekes, akes, si do mos, 90% i kanë plët zepat e mushër me emrat kriminele që kanë... Spata të rast një i akes nuk e i përfshirë në sulmin dhe kriministrit. Nuk e pa ma shtje. Po i shtinë, në të gjohë, është pyjtë e emë mund vje seri për Mimozë Kosoje në Liga që kanë botë të regjime. Se Mimozë Kosoje në Liga nuk dhe hamtas me thonë pa medjo. Le dalën kriminelat e pedekesë dhe ledekesë akes të të bëllë të regjimet, në gjizimet të regjesin shresht të intelektualve shqiptarë që i kanë vëra. Ku jenë ato? Me kriminet e në rëhasonin e... Jemi të folë për këto incizimet, për cilat është goditur zdo herë Ramush Haradina i përshamull për afërsin me Radoj Qishin. E në anën tjetër, ja fut Mimoza Kusari Lila, 14 minuta i bised duke ja qa hallin si miqit për veteran dhe për këto gjona tjera. Pa qëfar nevoje ka pas më folë për këtë farë pjesë e? Dëgjo, unë e për qila dhe qanë tje, më mërmënja se kjo është e përgatitur për i shtetë bashkuat e Amerikës, për unë me e ti të stilin dhe ku është taj kriminele e mizon pak ma mija ma trup, po kjo të thashe të thona që kriminele... Që është të përgatitur për pa e ambasadori Amerikan të thasë të do është me lajmru me njerë që ka bisedu me to, sepse ajo është indjekur dhe kërkohet nga drejtësia. Po, senet sekrete nuk i tërkoj i ta, që të më konë, po mirë, po, pa bu pashtysha mija, kesh nuk e di, ato na e din ma mirë, po mu shpinë vetëm brejnë, ajo që ka folë me to keq, okej, nuk jem e kundraj, leta hek që vëj, leta burgos ato, leta myt ato, leta sen, po që ato që në myt që ta njës, që ta që në myt kështu, ku jem që ta, që parore që në parlament që të akuzojnë analisat, kriminerat, shqipta që akuzojnë kështu, që Luan, o shumë si është, këta, këta tri partise, nuk jem tri parti kështu në këtu, nuk jem të zithë, 80% kriminela këta, 20% në abortuin e bullës në shkojnë së vitë vetën. A me dojnë këta që nuk e dinë popële shqiptarë, kur të vajnë inteligencë intelektual të shqiptarë, njësë batë afnit, e këta e dinë, e pasionin, e këta sëtë pësa ta përmi mbojtë qatë vetën i gjuën të kujë pa fajtorë. Së kësi ka thonë e fjabë për përdojë, sëtë kënë rokë gratë të me vetë, ka thonë falë shpeje, në bëma djotë i thë masoj rashpi për poa, që e bësë pësa ta nuk është një mimozë kësoj një një, e kokej heke, po, që ti hekim këta. Që e gjithë sëtë, mas njufte, asë të një është ka, se ka vro, intelektual, o heshtë që të kriminerës të përë. Ose jemi për këtë temë, jemi për këtë temë, uk, jemi këtë jemë tjetër, kjo është që është një prokurorisë, ata li të zjedhën, hetuset, unë të sënë e krymë këtë farpune. O, Kjo është tur për shumë, edhe këta njerë që kanë bërë sulm këtu, me konë... Ej, e që këtë profili edhe patriot edhe hajnë, veç edhe një, ose me njerë blok ja bëni, regjia, me njerë, se s'pë me e boj. Me njerë ja bëni blok. Kjo e ndëgjo, këta njerë,
që bënë si, si gjithë se Aragon dhe rejnë parlament, ta duhet të meni të herë mirë parlamenti. Edhe, edhe kur, të thë, me s'me hinë parlament. Sepse, këta njështë ti e përshamë si në Aragon dhe, po së, Folë fjallë që Opli ka zgjedhë se cilin deputet për me folë si njërë e jë murej asë me karatë me bukëtë. Litë dorëm dhe jashtë, ka me konë murej me sebe me diska. Ata njështë pandër gjeshë për bukëtë njështë. Unë do da i pandër shumë për të demave. Një të bukëtë, të unë do mirë dhe ufshë. Pra dolem keqësisht në një tem tjetër dhe diskutim tjetër pra na humbi nga aja që pamë në kuvend marzi, hesapi, marri, marri. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje dhe për juve, Hyzer, nga Austria, zëtë një... Mirë se erë dhe Hyzer, si e sëtë? Mirë se gjëtë, mirë fandet, për juaj një mirë, si po kalane? Ne jemi shumë bukur, Hyzer. Gëzëvëm që jeni mirë, shalë e një gjithmonë. Cilë është mendimi juaj, që ka do me folë, Hyzer, hajde? Pa që ka me folë, unë e drejtë më të thonë, ku pa thonë edhe pak ma herët, thashë që... Me ja konë qilu në lotës që ja konë qilu për këtë qeveri që s'ko kur që pesojnë e shabu milionerë. Por këtë qeveri me ato premtime do të zhdukum korupcionin, hojnë atë më borgë, për më doket vetëm me i kari freskue, qëfar drejtësie po ljupe i këtyne kur mas por janë këta nuk e në drejtë vetë. Që ka me thonë këshyri këto përgjimet e këto pe kalëgjë eftyre në vërtetë, së kur qeverive të maheshme që o kalëzhe ke pronë të. Ne, po ti përpërshin këtë qeverina, të një njërë ka folë me Slavë Kosimicin, jo këtë qeveria. Jo, qërëm, vetë lutna, kjo grupin parlamentare profesion, kjo nuk ka folë kryen veti, nuk ka folë kjo vesimi muzë, po pa. Ka folë në jamën qeveris, në jamën të Albinit, në jamën të pushtetit 51%. Jo, këta kur dojnë me morë diska meritat, thujnë 51% i këna morë meritat, për dështimet 51% i kanë, që ka me thonë? Këtëri këtu e dirigjimit e këtu e dektet i ku në kam pru, kur e kanë urryje veterante, luftën e këtu e gjitha, këtëri pe kuna me prit, lëpe që rëtsy, thënë të nga këtë e fjolle. Kemë e të pru drejtësi, që ta me të pru drejtësi, kur e konë kështë qeveria, shumë i se për shemë dhe kje mel, bene mel, bulina me këtu e kje që i në konë e prapagrilave, për që se kanë respektu shtetën e Kosovës, kushtetutën e Kosovës, pe kuna për lypë me dhonë drejtësi e me të bodi qka. Por, letë vetësot poble, letë me ndonë herë kërë shkën të kutia, kërë në pjevë votën, se zdo qeveri në kanë gënyë e neve, në kanë mashtru poble, kjo maske 51% i kanë mashtru poble, po të të vlerëso poble, gjithë kërë në pjevëm i ku e s'ku. Se mu më qkrujti një donë bosi, kërë shë kërë nuk e di, që falë mirë, falë mirë, letë po në hashtë qeveria mirë, në flasë mirë, po në gjithë ka na kemë qef me po mirë, në po kemë qef na me po vezi, po kemë qef me po edhe bardhë. Por fatke, qka me thonë? Qka me thonë, dhe këtër t'i ku e prumë, dhe monë, qa kanë hjekë që 100 vjetë, por këtë Kosovë me po shtetë, e gjeneratë mas gjeneratës, vjenë një mashtruës, që i qeta të këtë pëtë e këtë 10 vjetë mëra, pa, qka me thonë? Po, publi ka vëtu, publi letë e manë, publi letë e denën, letë e gjykonë. Gjithë, se cilën qeveri që e ka gjyku, leta gjykon edhe këta. Qëse e do këtë ka punu mirë, leta dhe dhëmë prapë mandatin. Qëse e do këtë ka punu kesh, dhe të denuin, dhe të dëshkujnë me votë. Që ka me thonë tjetër? Fandeshëm, kur gjovë, vetëm të fandendoj për inkuadrimin. Fandet dhe juve, e miru dhe gjoshëm. Miru dhe gjoshëm. Edhe një linje të fundit dhe gjia për sëtë. Pra kemi edhe disa nga reagimet që do t'i sjellim të kju. Veç 2-3 minuta, PSD-a me aksion të qeveria, është faza cila është të shkruar në vetura zytora nga aktivistë të Partisë Social-Demokrate. Kja frazë u referohet shefës e grupit parlamentar të Levizjes Vendosje, Mimoza Kusari, Lila, veç 2-3 minuta, pra për bisedën me Radojqishin e kam pas aksionën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, avnija në telefon. Linja fundit është kja. Avni mirë se e, rësie. O, mirë se gjeta, mirë se je, mirë se ti ka që zëti me të natë mirën. A i një kajtë stofi. Këtë situatë. O, si vënë një mordë, nuk e di pyjtje të asë këti gjohë. A duhet me rëndë e që, apo duhet me shkarku Mimoza Kusari Lilën për
2-3 minuta të bisedës me Radoj Qiqin dhe për bisedën me Slavu Kostimiqin. Po jo, mërë po leja të palovra tonë ka bisedu, ata i ka fojët vetë. Edhe këmë thonë dje, edhe sëtë edhe gjithë. Kush i ka të palovra? Ato palovra i ka bua qeveri për pashme edhe të këmë thonë, kure ka dhonë otisori për kushtetutën e Kosovës, për Republikën e Kosovës, u duf me pos analista, u duf me pos akademik shkence, mos me dhonë komuna pa lidhje, tashti ka dhonë komuna, tashti dilë me sy Kosova nuk mundet me po. Une nuk e di me këta gjithë me akademike, me këta policishorë tënë. Une jem një njeri thjesht, një njeri që zdije, po ma mërë menja që une ma mirë di se që ata që atë që jenë. Ta është adin as din, se s'po e di cilën. Jo, vëllohi, ka herë në ashtë një aqillëj, ka herë nuk një aqillëj. Apo mërë vesh. Veç, marre është atë së kërë thëmija më kopë në parlament e më grështu, duhet më morë vesh. Një njeri, këmë thonë edhe thëmë gjithë, një njeri që se dënë vetë vetën, se dënë askonin. Ata e mësu për interesat veta për gjithë vetin, nuk jenë interesant për popull. Edhe po formue, ligji me konë edhe për avnin, ligji me konë edhe mu më dënue, që jem nefa funksionore edhe mu më qërë, pa konë ligji furë, pa konë për rëk ligji, diktatura nuk ka kërgjën. Kuptari, aj është njeri ka shku, po njerëzit e ndeshëm, njerëzit e meqëm nuk i lonë ata këtë korruptun, ata që jenë gliptera, nuk i lonë gjinën e meqëm, adhe nuk hinë atë të linjeri, nuk hinë, nuk ka punë me të linjeri atë, edhe të këmë thonë, një njeri që sot trim, o shkollovanë edhe trim, ajo zëtë në gjithë, ajo që jëtë shkollovanë, e të atina pejtina s'ki kur gjithë, a njëri që tha vëqiqi, tha rana jenë të bërë për sa po këqyrin, tha më mashtru, po tha s'ko, që mashtru kush hitë, tha 25% tha bajagi, më morë mu, tha më qitë në kësh, s'munën, tha. E ndigjove, ule këm dëgju e këm ledu që të në telefon për mes telefonit. Ata pëmonohen gjithë minirë me marë vëqicin në shtin gjithë, për nuk shtin gjithë, su këni i rishkur të marë, në seqëne, a ju mësu, se rëja e unë jam, a ju nuk e ko për me evru, po e ko me rësh. Ajo është politikan që din, qëre, shkjenca akademik të Serbis, gjithë jenë të në kanë thonë, gjithë i kina huk me lufta me dialog e me rana, me sana e kanë fitu. Edhe këta dhe tjenë si qëllë, të dhe një tjetërin. Edhe doshin me jesë përpohë, jo, barun, zibur. Hale miru da voshin, bëndej shumë avni, tung. E kalof shmirë. Tu mbarojnë telefonovat e regjia, do të shkojmë vetë edhe një paskim kështu po më bënë me dje regjia, shkojmë e linën e fundit. Nëse kemi në regull. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, i ndryuar Luard Mehmetaj. Agron Mirsevë, si e? Mirse i gjeta, mirë falënderit. Cili është mendimi juaj për mbyllje me 3 minuta? Po, dhe më thonë, dhona të une në parlament është e pa paranoshme, dënoj. Edhe dashta me dalë si pas në base doli edhe videoja tret ku Mimoza i ofendon këta ankote një sërp që e kënë qëjtë armik dhe vendosja e ankote edhe i fol fjellët këshia për këta për amushin për këta tjertë, a kupton për shqiptartë fol fjellët këshia edhe ankote një sërp. Kjo është e papranoshme, po dje ma ka përzi barkin, ku e këmë dëgju Albin Kurtin, duke thonë se kjo video është e montuar. Ashtu e thanë mënyrën e vetë. Unë e këmë po një dokumentar lartë, se ende nuk ka teknologjinë botë që mund me ta montu, mund me ti prej do fjali, për shamëllë. Po Mimoza, në gjuhën Shqipe, ndoshta mujnë mi amontuë se ka fjalime, ka video, edhe i kombinojnë. Po jo në gjuhën Serbe, se nuk e video par, audio incizimi par që ka dalë në gjuhën Serbe,
serbe ka dal tash për 3 dite. Do më thënë, nuk ka material, nuk mu ishë mja montuë dikona në gjuhën serbe ku se ka asë një video. Dhe video 100% e vërtet, Albin Kurti do të me shkarkue, ose qëndron prapa Mimozës. Do të me dal me deklerata, ose i bashkohet çfar ka thënë Mimoza ose me shkarku. Faleminderit shumë, Lart. Faleminderit shumë edhe për telefonatën. Tu mbarojnë telefonatat, pra ishim ka filluar kuvendi? Po, shkojmë me spotet publicitare, që i ftojmë gjitha bizneset serioze, të cilat shërbejnë tregun kosovar dhe biznesmenët shqiptar që veprojnë në tregun ndërkombëtar të bashkohen platformës e marketingut në televizionin Histogu Channel. Shkojmë me Nora Market, që është vend i duhur për blerjet e juaja. Ka super ofertë dhe super çmim dhe super aksion për blerjet e juaja, të cilat janë të nevojshme për kuzhinën tonë, shtëpinë tonë. Nora Market me pikat e saj në Histog, Glinë dhe Vraguli ju surprizon me çmimet e lira. Faleminderit shumë. Byroja Kosovare e Sigurimeve ka një apel, një thirrje për gjithë shoferët. Mos dil pa policë sigurimi sepse të gjitha përgjegjësit do t'i bartin në xhepin tuaj. Merre policën e sigurimit dhe vazhdo në komunikacion me kujdes të shtuar nëse dëshironi ta keni edhe mbështetjen e byros për çdo gjë që mund t'ju ndodhë si aksidenti me dëme materiale për t'ju mbuluar. Kalojmë te Top Clean në Gjermani. Kompania për pastrimin general të shtëpive, banesa, objekte, ndërtesa, të mëdha e të vogla, Recep Gashi nga Lutoglava në shtetin Gjerman. Faleminderit shumë. Deutsch Kurs në Prishtinë dhe Gjilan ka filluar me kursin për anje A2 B1 B2 në gjuhën Gjermane. Trajnime intenzive për OSD dhe për institutin Goethe. Deutsch Kurs Akademi e Gjuhës Gjermane. Suite Langembar në Istog përball gjimnazit Haxhizej ka një vend me akomodim special, ushqime me shije dhe një kat me lart ka fitnessin Life Fitness me kushtet më të mira që mund t'i bëni ushtrimet e juaja sportive me teknologjinë më të avancuar. Njëti gjendet edhe në Klin përball komunës së Klinës. Faleminderit shumë. Poliklinika Familje Med është vendi për kurimin e shëndetit tonë Klin në rrugën Osman Krasniqi të parkut qytetit, doktor Gazmend Boja dhe stafi i tij për cilës. Me ultrazërin e sofistikuar ju mirëpresin çdo herë për trajnime dhe trajtimet të shëndetit të keq. Sigurisht që në poliklinikën Familje Med mund t'i dërgoni fëmijët edhe për synet e tij. Poliklinika Familje Med, shëndeti ynë prioritet i poliklinikës Familje Med. Deutsche Kaufhaus, vendi që shërben me garderoben cilësore nga shteti Gjerman, në Pej, në shtëpinë e mallrave në katin e tretë. Një vend që ju zbulon stilin dhe dukjen tuaj perfekte. Deutsche Kaufhaus, faleminderit shumë. Ronas Beauty Laser në Istok përballë gjimnazit Haxhizej ka mirëmbam bukurinë femërore, grim, frizur, depilim, po ashtu edhe shërbime laserike të tjera të cilat mund t'i gjeni në një vend. Rregullimi i vetulla në mënyrë profesionale kryhet nga profesionistja e cila vjen nga Zvicra për terminet e juaja. Faleminderit shumë. Blaka është vendi i duhur që ju mund të vendosni klimatizimin për ftohje dhe ngrohje me çmimet më të mira, garancion dhe montim gratis. Blakaj, kontaktoni për mja obo verën dimen e dimnin verë. Faleminderit shumë. Do të kalojmë edhe tek kantina Castellau in Gjën dhe Günzburg, rjeti i restoranteve dhe gastronomëve të njohur shqiptar në shtetin Gjerman, Qemal Drodeli, Bedro Drodeli. Faleminderit shumë. Kalojmë edhe të kadria në të rjeti internetit të shpejt në Istog dhe në Qetil, me platformën kablore televizive të shumë kanaleve. Kadrianet ka ligën futbolistike italiane edhe për këtë sezonin 2023-2024. Faleminderit shumë. Shitet edhe një tokë në Istog të poshtëm 30 arje gjys me çmimin që ju mund të bini në takord me shitësin. Dy rrugë ujë kanalizim e gatshme për ndërtim. Faleminderit shumë. Është laboratori Biohit në Istog që ka filluar suksesshëm për të zgjeruar në Pej, Deçan, Gjakov, Prishtinë dhe Mitrovic. Biohit, shëndeti para se gjithash, është vendi i duhur ku parakalojnë emrat të rëndësishëm të doktorve për shëndetin tonë, sepse është shëndeti para se gjithash, Biohit. Kështu dhe këtu mbaron ky program për sot.
Zoti ju shqiptar nga vetë shqiptarët. E për tjerëve ju bojmë ballë. Mirë mbetje, mirë u takofshim.